Mirë se keni ardhur gjithve në konferencën Ditët e Gjelbërta që po e organizojmë në Prishtinë me disa kryetarë të komunave të ndryshëm, lider politik, ministra të ambientit, të ekonomisë, të Kosovës e Shqipënisë. Kur e nisëm këtë konferencë, unë ja përkujtova vetit një fotografi me cilën jemi rritë në përabetaret tona. Fotografia e zhvillimit ka qenë një fabrik të qitë tëmë. Gjithmonë mësusja na ka thonë që kjo fotografi është shaj e zhvillimit. Qështu dëshmohet që shteti jonë është të përparu, nëse qëtë tëmë zi fut, ka qenë shaja e zhvillimit. 20 vjetë mas luftës në Kosovë, 30 vjetë mas ramjes komunizmit në Shqipëni. Është pikpytje se a kemi ndru diçka në mentalitetin tonë si shqiptar që shë mendojmë na zhvillimin. A kemi ndru në idenë që na a vazhdojmë me rritë fëmijë që menojnë që duhet me mbrojt ambientin, a me shkatru ambientin. Sot ju kemi ftu për me këshyr a muj me ndru diçka në mentalitetin tonë si shqiptar, të cilët e kemi Shqiponjën në flamur, por jo shumë Shqiponja i kemi lanë me jetu. Shumë i kemi vra, shumë pak Shqiponja ekzistojnë sot, për shkak se konceptin e zhvillimit e kemi bazu në ndërtimin e rrugëve, e kemi bazu në asfalt, e kemi bazu në ndërtim, e kemi bazu në qëmër, kemi kriju gurthys për me ndërtu autostradat, e për me ndërtu autostradat e kemi prej malin, për me ndërtu autostradat e kemi gry lumin, për me amar zhavorin, edhe me marush sa ma shumë, rrugë, asfalt, me ndërprej, rrugën cilën dhelpra ka mujt me kalu, fauna ka mujt me mbjetu, flora ka mujt me mbjetu. Apo dojmë me ndërtu, me vazhdu në decenjet dhe dekadat e ardhshme. Me kriju një bised të re, me pleshnu një bised të re me një qytetar, i cili mendon qysh me erujt ambientin për te i pragut vetë, me gjujt ma pak bërlog, a është e tepërt me kërku mos me gjujt fare bërlog, si sa me ndu qysh mujnë prej arsimit me nis e mandej të konceptin tjetër zhvillimor që duhet me kriju me qytete, edhe me shtete që po i ndërtojmë. Për që ato sot po e fillojmë qëtë pleqnim, e kemi qujt pleqnim, po e qujt pleqnim të një stresi me cilin vazhdojmë me bashkjetu si qytetar me tëmë, si qytetar me ndërtim e asfalt, si qytetar me bërlog, është një konflikt i vazhdushëm në cilin ne po vazhdojmë me jetu, koncept në cilin duhet me fillu me ndru në raportit që e kemi si qytetar, si udhëheqës komunash, si udhëheqës ministrive që vinë në debatin pas josh. Prandaj, në qëtë frym, po e filloj debatin, së pari me përfasusin e Kryeqytetit Prishtinës përparim Ramën, cili është përparim vizioni jatë për një qytet gjelbërt në vitet e ardhshme. Faleminderit Jeta, kënaqësi me qenë këtu së bashku me Erionin, kryebashkiakun e Tiranës, dhe gjithë mysafirët këtu sot në Kino Armata. Qytetet e të ardhmes duhet faktikisht të punojnë si sisteme. Më thonë, mënyra e mendimit se si planifikojmë qytetet të ardhmes janë të ndërlidhuna me një numër të madh të parametrave. Pra nuk mundemi me mendu vetëm për një element e me lënë tjerat anash. Pra është planifikimet e ndryshme që i bojmë për qytet, për kryeqytet, duhet me ndërlidhë edhe me aspekte me sfera tjera, si për shembull edukimin, si qasimin e edukimit të fëmijëve tonë, qysh nga mosha e vogël, prej fëmijërisë, si ata e trajtojnë ose si mendojnë për aspektin e mbeturinave, e reciklimit, e ruajtjes të ambientit, ruajtjes të energjisë, e më pastaj deri te aspektet çështja profesionale ose sisteme tjera që vinë në funksionim kur organizohen prej institucioneve tona, si për shembull prej komunave apo bashkive të ndryshme.
Strategjia e qyteteve të ardhmes duhet të jetë gjithsesi e bazuar në sferën e zhvillimeve të gjelbërta, çka do të thonë me qenë gjelbërt, do të thonë në aspekte se si mobilitetit, si ne udhtojmë, si ne shkojmë prej shtëpisë deri në vend punës, si organizojmë hapësinat publike, si mundsojmë mikset e funksioneve në për zona të ndryshme që për me limitu atë nevojën për me udhtu larg. Dhe si pasojë e kësaj, për shembull ne koncepti ynë për zhvillimin e Prishtinës në bazë të analizave të gjendjes ekzistuese, mendojmë se aspekti i një qyteti 7 minutësh mundet me funksionu edhe me qenë ashtu green ose i gjelbërt në thelb. Si mundet jetë kjo, se çka do të thonë një qytet 7 minutësh, nëse ne mendojmë jetën e qytetarëve, jetën e njerëzve, ku ata munden të kryejnë të gjitha nevojat e tyre për çdo ditore brenda 7 minutave, atëherë këte mund të thrasim një qytet 7 minutësh. Pra, nëse munden me hec ose munden me përdor transport alternativ si e-scooters, e-bikes apo transport publik si autobuset, po duke I lënë anash makinat, po makinat jenë ashtu të nivelit të tretë ose terciar, atëherë mrim ta krijojmë një qytet të tillë 7 minutësh. Pozicionimi ose topografia e kryeqytetit Prishtinës e lejon këtë aspekt, pra plotësisht është I mundur që ne të zhvillojmë një qytet 7 minutësh dhe intervenimet të cilat I kemi prezantu edhe tash vetëm se kemi fillu me funksionalizu proceset, pra me planet e po ashtu edhe kemi fillu me intervenime të ndryshme në kryeqytet, e mundson këtë aspekt, pra kemi qendrën e cila duhet ridefinohet, çka do të thonë me ridefinimin e qendrës. Pra ridefinimi I qendrës është se si shfrytëzohet qendra e Prishtinës, ku për shembull në projektin tonë ose programin tonë e fusim qytetarin të parin. Pra qytetari është I pari, ka prioritet, transporti publik e alternativi I dyti, ndërsa makinat apo ato janë të tretat. Dhe si e ndërlidhim qendrën me zonat përreth, pra si krijojmë mundësi të qasjes të lehtë të zonave përreth, pra të lagjeve të ndryshme përreth në qendër, edhe anën tjetër e po ashtu edhe si mundsojmë qasjen në qytet prej komunave tjera apo prej qyteteve tjera, të pas parasysh që Prishtina është kryeqytet edhe Prishtina punëson nëpërmjet administratës shtetërore, numri më të madh të punëtorëve të cilët vinë me makina në qytet. Pra I kemi këto parametra të kyç, mbas të cilit edhe kemi kriju planin strategjik për zhvillimin e kryeqytetit, që ta fus si parametër kyç, po them këtë transportin alternativ. Po ashtu edhe si zhvillohet ose si e ndërlidhim tash edhe zonën urbane me zonat rurale, pra si ndodh zhvillimi rural në mënyrë ashtu green apo të gjelbërt, në mënyrë që mos ketë për shembull migrim nga zonat rurale në zonat urbane, për arsye se sot në kohën e digitalizimit ne mundemi me kry punë prej kudo që jemi apo kudo që jetojmë. Edhe strategjia jonë është që në mënyrë të infrastrukturës të ndërlidhim zonën urbane me zonat rurale, të mundsojmë zhvillimin e zonave rurale në aspektin ambiental duke limituar ose duke kriju një palet të materialeve ambientale, pra që janë të bazuara në ekonomi cirkulare, që mundsojnë zhvillimin deri në një pikë që ka sens fizibilitet ekonomik. Pra kjo është ajo holistic view që kemi si vizion për kryeqytetin. Ky është vizioni fillestar I njeri që so e ka marrë mandatin, e njeri që pi bën gati 10 vjet në mandat, faleminderit që kjo arë mas pari për Tiranës sot deri janë, me qysh po du me të përdorë sot, është me na kallëzu jo vetëm çka ka dhez në kryeqytetin shqiptar kur ke dashur me bëu projekte gjelbërta, po me na kallëzu edhe çka ka dështu, sepse po dojmë me mësu prej gabimeve të tuja. Masi je njeri që një kohë gjatë jenë mandat. Çka ka funksionu e çka s'ka funksionu kur je mundu me I shti shqiptarët e qytetit tanë me u bo ma gjelbërt? Jeta të falenderoj shumë, fa ka vetëm 7 vjet, po dhe unë po ndihem që ka një 20-30 vjet në atë punë, se ka ndodha shumë gjëra se kisha mendu kur.
Edhe më vjen mirë kjo qasje e mikut vllajt tim për parimin që sa ka filluar edhe ne që jemi në fund të mandatit dytë. Dhe unë besoj që një njeri duhet më vlerësu prej fakteve, jo prej legjendave. Edhe po e hap tani publikisht Meteo, që është sateliti Kopernik i Bashkimit Evropian, e cila për çdo qytet ka temperaturën e ditës, parashikimin e motit, dhe nëse scroll ka dhe cilësinë e ajrit. Tirana, very good. Kemi marrë notën 9 sot nga 10 mundshme, dhe ndërkohë kur e kemi fillu, kemi pas notën 3 ose 4. Pra kemi qenë në zonën e kuqe të emergjencës. Jam shumë krenar për këtë. Sigurisht kjo nuk është vetëm një gimmick i një aplikacioni. Është bërë shumë punë dhe ka shumë element që sjellin rritjen e notës nga notë ngelse në një nga notat më të mira sot në rajon. Dhe dua t'i cek me shumë shpejtësi disa nga çështjet. Çështja e parë ka absolutisht rëndësi mentaliteti. Përparimi mund të testoj pafundësisht rrugë me një kalim, me disa kalime, ditë pa makine, por unë besoj që për ne si kryetar komunash e bashkisht, sfida më e madhe nuk janë infrastruktura e madhe, është kjo infrastruktura 10 cm. Nga këtu. Te këto 10 cm është pasioni ynë, dashnia jonë, sevdaja jonë për makinat. Po flisim tani aty ku po pilim kafen, makina në trotuar që ai të ketë mundësi ta shohë fizikisht aty. Po via rrugës si në Shqipëri dhe në Kosovë, që keni parë burra që rrinë teksa makinat lahen, janë prindër, po nuk rrinë njësoj tek kopshtet e çerdhja kur presin dalin fëmijët ose tek shkolla. Ama tek makina janë me dorë në zemër, apo lahet mirë, apo thahet, ai preku shkuma dhe sapuni krejt cepat e makinës. Është një dashuri e egzageruar kjo. Edhe ju i referoshit abetares suaj në kohën e Jugosllavisë, unë i referohem fëmirisë time, kur kalonte një makinë në Shqipërinë komuniste që s'kishte makina. Edhe gjithë Tirana që sot ka 200.000 makina, atëherë s'kishte as 200. Dhe kur kaloni një makinë ushtrisë, të gjithë fëmijët vraponin nga pasqet kapeshin edhe të merrnin atë që quhet një free ride, pra një xhiro falas. Kuptoj, atëherë vinte prej varfrisë, por mbas tranzicionit, pra mbas rënies së komunizmit, arritje për mahallën, pra që ti tregoje mahallës një trofe të realizimit tënd personal, ishte të shkoje në Itali të sillje një Fiat, e të shkoje në Gjermani të sillje një Mercedes, e të shkoje në Francë të sillje një Renault. Dhe për shumë kohë makina u trajtua si simbol statusi. Dhe unë besoj që ne ndryshuam qendrën e Tiranës nga një qendër ku qendra e qytetit ishte diktatori me bustin e Enver Hoxhës, rrëzuam atë dhe sollëm një tjetër monument, automobilin. Dhe pyetja ishte si do kalojmë tani kur të rrëzojmë diktatorin, automobilin dhe cilëm njeriu e thjesht në qendër qytetit. Dhe prandaj po e pyesja për parimin si po shkon kjo rezistenca fillestare. Nuk ka punë ose vendimarrje të një kryetari të bashkisë që nuk pritet fillimisht nga një histeri kolektive. Krejt bëhen inxhiniera, krejt janë bëu urbanist, gjatë pandemisë krejt ishin epidemiolog, gjatë luftës Rusi-Ukrainë janë bërë krejt studius shkencave politike, dhe zakonisht janë të njëjtat njerëz që ju shihni në televizion. Gjatë kohës që ra tërmeti në Shqipëri, krejt analistët u bën inxhinier ndërtimi. Unë besoj që spari duhet me besu ekspertët. Ekspertët na treguan që Tirana e ndërtuar si le të themi skelet i rrugëve gjatë Italisë fashiste, ishte konceptuar për një qytet 200.000 banor. Sot jemi 1.1 milion banor. Dhe në vend që të kemi 200.000 banor, kemi 200.000 makina. Kjo do thotë që duhet me marrë një vendim. Dhe vendimi është shumë i rëndësishëm. Do bëjmë qytet për njerëzit, apo do bëjmë një parking të madh për 200.000 makina. Nëse i përgjigjesh pyetjes parë, po, do e bëjmë për njerëzit, atëherë krejt planifikimi i qytetit duhet të jetë në këtë funksion. Do thotë që ne kthyem sheshin Skënderbej absolutisht pedonal. Ishte një shesh ku në një ditë qarkullonin 120.000 makina. Nuk ishte shesh, ishte një rreth i madh, tymi dhe kanceri. Fillimisht një histeri kolektive, e filloi Edi Rama, pati betejë politike të pafundme, në finale të shumë deri në fund. Dhe sot krejt papritur, jo vetëm që Tirana merr notën 9 nga 10 mundshme, po sheshi Skënderbej është kthyer në një hapësirë, një oazë qetësie dhe pastërtie mund qendër qytetit. Aty ku tipikisht ke më shumë zhurmë, edhe aty ku ke edhe më shumë ndotje, le të themi nga dia konvencionale e menaxhimit të qendrave të qytetit. E dyta, me planin urbanistik, diçka që hap shumë debat, sidomos nga gjithologët që nuk marrin vesh nga urbanistika. Çështja e ndërtimit në Tiranë. Tirana, kur të kthehem unë sot mbasdite, do jetë rrit dhe me 100 veta të tjerë. Pse e di unë këtë? Se vjet u rrit me 32.000 veta. Pra për çdo ditë pune, me u rrit me 100 veta. Pra kur unë mbaroj ditën time të punës, Tirana do ketë 100 rezident të ri. Kemi dy mundësi.
të bësh populistin dhe thuash not in my backyard, Tirana është mbush, po i dum këto hapësira të gjelbër, ose të kuptosh që në momentin që ti nuk e mban dot hapin e rritjes, njerëzit do fillojnë ndërtojnë pa leje dhe brutaliteti që un kam parë, ku kam jetuar në hallë muhaxherëve këtu në Prishtinë, në vitin 99-2000, apo brutaliteti që pash në Tiranë në vitet 90, rikthehet prapë. Mjafton që ne dy mos marrim asnjë vendim për urbanizimin e qytetit. Pra, është naivitet të mendosh që në Tiranë apo në Prishtinë nuk do ketë kulla, nuk do ketë ndërtesa. Nëse beson këtë, leje një ditë pa vendimarrje këtë punë dhe shikon se si krejt ato fitilat që shumica prej banesave tona i kanë gati për ta bërë një shteskati, apo hapësirat që ende janë të ruajtur që mund të pushtohen brenda natës dhe qytetet tona kolapsojnë. Është destini i qyteteve të mëdha të rriten. E treta që du me cek, edhe që më pëlqen shumë që jeta e përmendi, si punojmë me gjeneratën tjetër. Edhe përparimi e tha me drejt. Një njeri, sidomos gazetarët që jeni këtu, po tipikisht të rriturit, janë gjithmonë dyshues për politikanët. Edhe shumë mirë në fakt, se duhet me pas një sens tensioni. Ama askush nuk është dyshues për fëmijën e vet. Ti mund të jesh dyshues për Erionin, për përparimin, po jo për fëmijën tat. Do të thotë që nëse ne mund të fusim që në moshtre, siç kemi bërë në Tiranë, fëmijët që masivisht mbjellin pemë për ditëlindjen e tyre, për ditëlindjen e gjyshit tyre, për të kujtuar një të afërm, ose dikë që nuk jeton më, po për ta përdorur çfarë do lloj sebepi dhe alibie për ta mbjellë një pemë, ai fëmijë kurrë nuk do presi kur pemë. Dhe ti vërtet kur dëgjon përparimin dhe Erionin thonë, "A mërë se politikan këto për këtë punë do flasin për pemë." Po kur e thot fëmia jot, "Ej bab, isha sot kam mbjell pemë ata të kopshtit se e kishin ditën e abetares për të mbjell pemë." Atëre ai fëmijë është rekrutuar për tërë jetën në armatën tonë, duke përmend vendin ku jemi, në armatën tonë. Mirë, më të pyet më njëherë, apo ndërtohet, a don çaj fëmijë me pas kerr a dru në të ardhmen? A është cool hala me pas kerrin më të mirë për një fëmijë të ardhshëm? Unë besoj që mund të ndryshojë ky mentalitet. Ne sot në të gjitha kopshtet e Tiranës e kemi fut me detyrim edhe lëndën e mbjelljes, pra ne kemi një kopsht Lakra, Leku. Ama si kryetar komune e ke fut, veç të pyes, jo se ke prit Ministrinë e Arsimit, vetë e ke fut? Vetë, s'kam prit fare. Dhe vetëm në kopshtet e Tiranës është me detyrim mësimi i biçikletës. Dje, kush ka qenë dje në Tiranë, dje kishim traffic jam, pra bllokim trafikut në korsit biçikletave. Nuk e kishte menduar njeri që do vinte dita në Tiranë, që ne do kishim 10-15 veta në rresht në korsit të biçikletës. Është e mundur. Ka shumë njerëz që thonë, "Amër kryetar, por ne s'jemi as Hollanda, as Kopenhageni, as Danimarka." Në fakt, kush e ka lexuar historinë e di që deri në vitin 73 Hollanda, Danimarka, pra Amsterdami dhe Kopenhageni ishin të mbushur me makina. Ishte në fakt si sot kriza financiare e OPEC-ut, që rriti çmimin e naftës, kur disa kombe të emancipuara të Europës thanë, a do jemi pengi ca sheikëve në lindjet mesme, apo ndoshta do marrim disa vendime që na e krijojnë pavarësinë. Pra në fakt konteksti kur hipën biçikleta hollandezët dhe danezët nuk ishte mjedisi, ishte rritja e çmimit naftës. Do të thotë që kjo krizë sotme është në vetvete një mundësi. Kjo krizë është një mundësi. Nëse ti për të pas një simbol të statusit, një trofe, duke ushqyer trofen për ditë me naftë, që është kjo makina, automobili jot, mund ta përballosh, okay. Po dikush që është njëri i arsyeshëm, ja të bëjmë një llogari thjesht. Makinat elektrike në Tiranë, Tirana është një nga qytetet lider sot për taksit elektrike. Nuk kemi subvencionu asgjë, e vetmja gjë që kemi thënë është, e don taksin me dizel, me naftë, do presësh 2, 3, 4, 5 vjet sa dali dikush në pension, se është një numër i caktuar medaljonësh, pra është 1 për 10.000 banor. Edhe në gjithë Tiranën janë rreth 1.000 medaljon. Më fal, 1 për 1.000 banor. Çka me medaljon? Medaljon është licenca e taksis, medallions, quhen edhe në New York edhe në Londër. Pra, ka një taksi për 1.000 banor. Do thotë që duhet presësh dikë të mbaroj të dalin pension. Nëse sjell taksi elektrike, e merr licencën, pra këtë medaljonin, për 24 orë. Dhe krejt papritur, brenda vetëm 2 vitesh, pa paguar asnjë cent, vetëm duke tweak, pra duke përdredh pak këtë si politik, kemi sot gjysmën e flotës me taksi elektrike në Tiranë. Bëjmë një llogari thjesht. Supozojmë që ti merr 4 taksi në ditë, që janë në Tiranë 2.5 euro, 4 udhëtime në ditë. Pra, shkon në punë, vajtje ardhe, shkon edhe në një aktivitet jashtë pune. Shkojnë rreth $10 në ditë. 10 euro në ditë. 10 euro në ditë për 300 ditë puna i bi 3.000 euro në vit. Do të thotë që për 10 vjet, 30.000 euro, ti mund të hipësh gjithmonë makinë të dikujt tjetër, elektrike,
nuk e çon kur ke mekaniku se s'është makina jote, nuk merresh kur me ndrimin e gomave dhe të pjesëve, nuk i hedh kur naftë dhe karburant, nuk shqetësohesh kur për parkingun dhe mund të jesh gjithmonë në një makinë thuajse 3 për 30 vite të ardhshme. Kjo do thotë që ekonomikisht sot nuk bën më sens që në qytetet të vogla, nëse do shkosh jashtë qytetit me një makinë me qira, por nuk bën më sens makina me naftë dhe me dizel dhe kostoja vetëm po rritet. Dhe është naivitet mendosh që edhe nëse zgjidhet çështja me Rusinë dhe Ukrainën, ne do kthehemi në botën përpara. Unë besoj fort që mësimi i fëmijëve me mbjell pemë, mësimi i fëmijëve me mësu biçikletën, na ka prodhuar në 7 vjet këtë shoqëri. Ndaj dhe inkurajimi im për përparimin është mos u impresionon nga minorancat e zhurmshme. Janë ato që quhen loud minorities, ku krejt sillen si eksperta. Duhet me rezistu për disa politika që janë provuar, shiko, nëse funksionon në Tiranë, mund të funksionojë kudo. Mirë, çka është diçka Erion që s'ka funksionu ose që ti mundesh me thonë mas kësaj përvoje ti po i thu vetes 2 mandate, po kur të kom taku ty ke qenë shumë i involvuar në kabinetin e Ramës, do me thonë mund të them që për tej dekadës je aty, 3-4 mandate jemi të folë që je involvuar të menu për qytetin. Çka o diçka, se ndove me ne apo su përgjigjën pyetjen që shtrova që nështë edhe s'do me thonë që t'ka dështu, po nuk t'ka dhez e që mund është me nda me neve sot, ose s'ke pas kapacitete, ke dasht me bo, e ke pa që s'ka bol njerëz me e bo që atë punë, ose që në fakt ke mësu për qytetarëve edhe nuk ta kam blet qytetarët, edhe sot je ma i menqëm edhe kështë bo ndryshe, se ke informata tjera. Sot ka plot iniciativa që mund të bëshin shumë më mirë. Spari, ne jemi vonë me atë që quhet Unaza e madhe e Tiranës. Një pjesë e madhe vjen prej kulturës që kemi pas, zaptimit, pra ajo liria me pushtu çdo lloj toke publike, edhe në shumë prej këtyre hapësirave duhet kishim qenë pak më agresiv që në fillim. Kemi humbur kohë, pastaj kemi filluar gjyqe, edhe ndonjëherë if you blink, pra po i mbyllë pak qepallat, e humbet atë momentumin, futen procedura të tjera, ndoshta duhet kishim qenë më të vendosur që në fillim për të zhbllokuar qytetin, sidomos nga ndërtimet pa leje. Unë e kuptoj që asnjëherë nuk duket bukur optika edhe në media e një shtëpie që prishet, ama duhet me kuptu se cili ka drejt për strehim, po jo në liqen, jo në park, jo në lum, dhe jo në aksin kryesor, jo në territor të shkollës, jo të kopshit, pra jo në Varreza, dhe janë disa hapësira që janë sakrilegj, që nuk mund të pushtohen. Dhe përsa kohë që politika tona sociale thonë, unë po t'jap strehim, ama në një vend tjetër, po jo aty ku ti po e pengon zhvillimin për tjerët. Besoj aty duhet kisha qenë ndoshta më agresiv. Tash jemi tu rikuperu, sigurisht jemi në fund të këtyre qibanëve që na kanë bet, ama këto punë ta kisha mendu sot, do kisha qenë pak më i shpejt që në fillim, ndonjëherë kur e debaton diçka deri në agoni, humbet kohë të çmuar që pastaj të fut në burokraci dhe s'mbaron dot kurrë. Edhe këtë do e kisha bëu më agresivisht që në fillim. Faleminderit. Përparim kur po e qeli me skrevirat këtë ajrin ton në Prishtinë, dhonat që janë për ajrin ton në Prishtinë, kuptohet, si jemi si në Tiranë, jetojmë afër termocentralit, dhonat për ajrin Prishtinë kallëzojnë. Për vitin 2021 i kemi pas 144 ditë me te i kalimet të ndotjes, vlerave PM10. E mira e kësaj, kjo është lojmi keq. Lojmi mirë është që numri i ditëve me te i kalime PM10 gjatë vitit 2021, në krahasim me 2020, ka shënu rënje. Do me thonë, ma pak dit i kemi te i kalime në 2021 se 2020. Çka do që është të ndodhë, kjo s'do me thonë që s'është alarm për ty. Ajri i ndotun është një për sfidave kryesore të Prishtinës. Qysh ke menu me jabo që ti halli? A ka shansa në vitet e ardhshme mos me pas asnjë ditë me te i kalime? Është një numër i madh i parametrave ose aspekteve të cilat ndikojnë në ndotjen e ajrit. Aspekti kyç është trafiku. Do thonë janë makinat faktikisht, është trafiku edhe është kaosi në trafik. Do thonë nëse shpejtësia është në nivel shumë të vogël ose makinat lëvizin një shpejtësi shumë të ulët, atëherë edhe ndotja është më e lartë. Aspekti tjetër është pse shkaktohet kjo tash. Do thonë kjo është si kemi mungesë, për shembull kemi një zhvillim të hofshëm urban për zona të ndryshme të reja të kryeqytetit, ku më pastaj kemi mungesë të infrastrukturës shkollore, për shembull na mungojnë shkolla për rreth.
Nëse ne në plani kemi 7 shkolla që duhet t'i ndërtojmë dhe nëse ndërtojmë të shkolla, qytetarët ose prind nuk kanë nevojë me hyp makinës për me marrë fëmijën, për me qenë në qendër në shkollë, edhe do të thonë aspekti i trafikut masanej zvoglohet. Kjo është një aspekt. Po ashtu tjera gjëra si qendrat mjekësore familjare. Mirë po edhe aspekti tjetër që është në rëndësi shumë të madhe është një numër i madh i shtëpive private, për shembull tash përdorin kalda të vjetra të cilat djegin ose qymyr ose dru që shkaktojnë ndotje të madhe të ajrit. Me Bankën Botërore jemi tash në koordinim për me marrë faktikisht për me subvencionu gjithashtu shtëpitë të cilat përdorin kalda të vjetra, me i marrë kaldat e reja, Eco Wood, apo të cilat e zvoglojnë ndotjen e ajrit deri në 95%. Kështu që kjo me një kosto prej 15 deri në 25 milion euro, mundemi me bo një zvoglim shumë të madh të ndotjes të ajrit nëpërmjet subvencionimit të shtëpive private. Sa përqind keni me subvencionu? Çka në kupton subvencionimi i kaldas? Po tash me faktikisht e merr kaldan e tyne ekzistuese, ja subvencionon tren, do të thonë ju jep ja fal tren për arsye se kjo kushton është një kosto prej 15 deri në 25 milion euro, e cila po them që deri në 95% e bën atë zvoglimin e ndotjes të ajrit të secilës shtëpi. Pra është një ashtu ulje drastike ndotjes së ajrit si rezultat i subvencionimit të këtyre shtëpive. Mirë, kur e mendon që muj me pa dhurimin e kaldave të para në Prishtinë? Po tash dimrin që po vjen apo mas 2 dimrave? Po unë shpresoj që dimrin që vjen, domethënë jemi të punu intensivisht në këtë aspekt. Kjo është tash po them që është sistem. Nuk është vetëm një element që ndikon në zvoglimin e ndotjes të ajrit. Pra gjitha këto iniciativa tjera të ndryshimit të zonave urbane apo të ndërlidhjes të zonave urbane, të prioritizimit të trafikut urban, të trafikut alternativ, ndikon në zvoglimin e përdorimit të makinave, përdorimin e transportit alternativ që ndihmon edhe në ndryshimin, pra në zvoglimin e ndotjes së ajrit. Ti po thu që është njëri prej elementeve, po në fakt ngrohja prej qymyrit edhe drunit. Në Prishtinë na e dim që është njëri prej ndotësve kryesor në dimër. Për që ata po du pak më nal, edhe një shikus që ndigjon sot, kish me pyet, po veç, qysh ma kompenzon ti faktin që druni është shumë i lirë? Unë e kom e sap me blet dru, sepse është ma i liri. Qymyri është shumë i lirë. Madje edhe legalisht, e kemi pa, në midis Prishtinës, shitet ilegalisht qymyri me të madhe gjatë dimrit. Ai duhet me blet pelet. Po ja jep kaldan fal, po peleti kushton. Sa kushton? A 2 fysh ma shumë? Se druni edhe qymyri? Edhe nëse e djeg të njëjtin, pra nëse e djeg kaldaja, Eco Wood apo Eco Design që është kaldaja, nëse e djeg të njëjtin produkt, do të thonë ndikon në zbritjen e ndotjes të ajrit. Pra kjo është ajo, edhe nëse nuk e blen këtë peletin, për shembull. Okej. Mirë, kjo është sa i përket shumë rëndësisë si politik, qysh adresohet ngrohja. Kjo është ndërlidhur normal me shumë aspekte tjera që thash. Tash krijimi i infrastrukturës e cila krijon vlerë shoqërore, pra njerëzit nuk kanë, nëse kanë çdo gjë për brenda 7 minutave, ku munden me udhëtu në shkollë, në punë, ndikon në zvoglimin e nevojës për përdorimin e makinës. Pra transporti alternativ, ne tash jemi në proces të rregullores për e-scooters, që do të kemi një numër të madh të scooters në qytet, ku ju mundsojnë studentave, prindve, për shembull me çu fëmijën tonë në shkollë, mundesh me scooter, s'ke nevojë me hyp makinës, masanej s'ke ku me parku kerrin në shkollë, nëse duhesh me çu, me dërgu me makinë. Po ashtu edhe iniciativa ose planet tona që rrugët e ndryshme kryesore të bëjmë ashtu greening ose mbjelljen e drujve, po ashtu të ndërlidhim, të krijojmë korridore të shumta mes të zonave të zgjelbërta që janë jashtë zonave urbane me zonat urbane.
pra me kriju një mundësi të mirëfill, një eksperiencë pozitive gjatë interakcionit me hapësinat publike, ku njerëz stimulohen që të ecin e jo të përdorin për shembull transport tjetër. Paralelisht, normal që ne duhet të punojmë edhe në filterat për elektronat të cilat prodhojnë rrymë, që duhet normal të filtrohet, të kemi filtera të ri, derisa të bëjmë ndryshimin prej djegjes të lignitit për prodhim të rrymës në panela solare. Për shembull, kemi projektin e përbashkët Solar for Kosovo, që është në Obiliq tash, që do të jetë projekti i parë në Evropë i tillë, që krijon 35 megawatt mundësi për nxemjen e qytetit, pra pjesë të ndryshme të qytetit që lidhet me termokosin, i cili e ka kapacitetin kur do të zgjerohet rrjeti i termokosit? Rrjeti i termokosit vetëm se është tash në zgjerim e sipër, domethënë vetëm punët vetëm se janë duke filluar për infrastrukturën, për zgjerimin nëpër pjesë të ndryshme të kryeqytetit. Kallëzona për dinamikën e këtij zgjerimi, sepse edhe pa arti kryetar për parim, vazhdimisht janë shtu ka 100, 200, 300 veta. Shumë pak, që ajo dinamike termokosit është hapa të breshkës sa na përket neve. A ka shansa me ty, çfarë presioni keme bo në termokos, që ajo dinamik me ndru drastikisht, shumë pak veta janë të u lidhë? Është faktikisht dinamika është shtu tash, nëse dini kemi edhe kontratën edhe me MCC edhe për instalimin edhe metrave për nxemje, për shembull që çdo qytetar i Prishtinës ka me pas mundësi jo me u nxesi kur deri tash, për shembull tash e ke pas termokosi që është ri, i kemi vetëm 140 megawatt për momentin, ndërsa projekti është të bënë 280 megawatt, pra të dyfishohet shtrirja e termokosit në përgjithë qytetin, i cili prapë nuk është i mjaftueshëm. Pra ati shtohen edhe 35 megawatt fillimisht me solar, me panela solar, e në periudhë kohore 4 vjeçare projekti është që të shtohet edhe prej 40 megawatt tjerë në aspektin e panelave solare, në mënyrë që të ambulojë një zonë sa më të madhe të Prishtinës. Normal që gjithë kjo nuk ka me mujt prapë ashtu me mbulu të gjithë Prishtinën ose dinamikën e zhvillimit të kryeqytetit, sepse është një dinamikë shumë Përapërsisht sa banor në vit ma shumë keni mi lidh me. Për momentin janë 60.000, më thonë bëhen 120.000, dyfishohet. Deri në fund mandatit tonë 120.000 apo një? Ka që ka kapacitetin për momentin termokosit, do me thonë nuk mundesh me ngrit kapacitetin, për atë po mundohemi me ngrit kapacitetin nëpërmjet panelave solare, që thash aty ngritet edhe 35 kW. Pra kjo është dinamika, ndërsa shtrirja e sistemit, vetëm se është duke ndodhur tash. Do thonë jemi në proces, do thonë nëpër pjesë të matit, të rrugës B deri te bregu i diellit. Kjo aspekti Solar for Kosovo, do thonë jemi të zhvilluar sistemin për gjithë këto panja që nuk është tash e përmbushur, do thonë që të zhvillohet në këtë zonë. Tash po du me fol në pjesën e ardhshme për konfliktin më të madh që e kemi në qytetet tona në mes ndërtimit edhe gjelbrimit. Fole për shtimin e numrave të qytetarëve në Tiranë, njëjtë është Prishtina, qytetarët po shtohen, asnjë dru edhe mbjellje nuk ka me mujt ndërtimeve që janë bën në qytetet tona. Na kemi leju ndërtesa kështu ashtu të larta. Fole për idenë që masi po shtohen duhet me vazhdu ndërtimi. Në Prishtinë vazhdon ndërtimi me të madhe. Në mes Prishtinës, i ndërtesave lehet janë dhanë, janë të vazhdu të ndërtu ndërtesa të larta. Qysh si kryetar komunave ja mundësoni qytetarit, kënej po thojmë qytetarin qendër, po të bohemi sinqert, qytetet tona janë të ndërtesave, të pallateve. Pallatet mbjetoj. I pari, bos është keri, i dyti është pallati. S'është qytetari. Qysh ndron që ky presioni një kryetari që duhet me dhanë leje, sepse e thënë ligji nëse s'po jep ka leje, e nënën tjetër hapësira e gjelbërt është minimale. Qysh e ke zgjidh ti? Rian mas pari mas nej, po pyesim për parimin qysh do me zgjidh, që tension edhe stres. Spari duhet kuptojmë disa koncepte të urbanistikës dhe disa koncepte të mundësisë financiare. Nëse më pyet çfarë duam për shpirt unë duhet të jetoj në një livadh të madh.
mundësisht Bakti e Bujqësi, si Poezitë e Naimit. A është kjo e mundur sot në një qytet me 1.1 milion banor? A është kjo e mundur sot Manhattan? A është e mundur sot në Londër? Është e pamundur. A është e mundur sidomos në qytete ku prej shkalafitjes totale, periudha mbas luftës në Kosovë dhe mbas komunizmit, një pjesë e madhe u zaptua dhe u legalizua, pra u bën pronar të atyre ndërtesave, do të thotë që na duhet të bëjmë pyetje realiste, të marrim përgjigje realiste. Sot Tirana është më e gjelbër, as nuk diskutohet fare. Parku i Madh i Liçenit është sot një nga më të bukurit në Ballkan, por ka qenë gjysmë i pushtuar. Sot është 2 herë më madh. Sot ne kemi një kuotë vjetore të 100.000 pemëve, që ne te kalojmë rregullisht çdo vit për t'i pas 2 milion pemë deri në vitin 2030. Kush vjen në Tiranë rrallë e shef shumë qartë diferencën. Por a do jetë qyteti që ne kishim kur ra komunizmi me 200.000 banorë është e pamundur. Sot në Prishtinë dhe në Tiranë mbi 80% e banorëve nuk janë me gjyshin dhe gjyshen nga Prishtina dhe nga Tirana. Atëherë pyetja është, cilit prej nesh të dy ja jep autoritetin? Ku e gjejmë ne të dy autoritetin për thënë, qyteti u mbush tash, do i kthejmë ato Roman Gates, pra muret e vjetra të qytetit, krejt ju lebrozët që vinin nga provinca do rrini jashtë mureve, sepse tash këtu vetëm patricët edhe aristokracia e vjetër do ri. Kjo është nonsens. Unë e kuptoj që dëshirat i kemi që të kemi sa më shumë hapësirë bosh përpara balkonit ton, ama kur ne themi not in my backyard, jo ke baçja ime, pyetja e vërtetë është realisht kjo baçja jote apo është gjithashtu toka e një privati? Edhe shumica analizën në Tiranë kur i pyes, ti kur ke ardhur në Tiranë? O thon kam vite që kam marrë në Tiranë, që në vitin 2010. Okej, do të thënë Tirana ishte histori suksesi për ty, ishte mini Amerika e vogël e Shqipërisë për mundësi, për rroga të mira. Por Tirana nuk duhet të jetë e tillë për një student që ka lind në Tropoj apo në Gjirokastër përpara 18 vitesh dhe sot i ka radha me ardhur si student në Tiranë. Kështu që këtu pyetja është ku është balanca dhe çfarë vendimesh marrë. Kur kolegja që është këtu në vend parë që përfaqëson Bashkimin Evropian, në momentin që ne do futemi në Bashkimin Evropian dhe unë do t'i kem paret për të ndërtuar metron e Tiranës, kjo do reflektojë ndryshimin e urbanistikës, se do e kem mundësinë me u zgjeru. Kallëzëm se si marrën metron me pare tuja? Sot kushton? Kushton 300 milion euro 1 kilometër. 300 milion euro, pra praktikisht 6 fishi buxhetit të Bashkisë Prishtinës dhe 3 fishi buxhetit Bashkisë Tiranës në një vit. Kjo do thotë që unë dhe përparimi për të bërë 1 kilometër duhet të harxojmë një mandat vetëm të gjithë buxhetin, as shkolla, as kopshe, as çerdhe, as pemë, as ujë, as pastrim të qytetit, as gjelbrim, vetëm për 1 kilometër. Sofia dhe Bukureshti e përballojnë sot. Ka qenë vitin 2003 që ka filluar metroja Selanikut. Pra, ne nuk kemi as Anglia, as Franca, pra nuk është se kemi pushtu gjysmën e botës dhe me paret që kemi marrë prej minierave diamantit në Kongo dhe në Ganë, po i bëjmë krejt mermer qytetet tona. Pra, jemi realist. Ne sot jemi kryesisht vende që o prej një okupatori ose një situate siç ishte lufta në Kosovë, ose për një sistemi diktatorial, dolëm shumë herë më të varfra nga këto betejë dhe përpjekje. Kjo do të thotë që duhet me shtri këmbët sa kemi organin. Atëherë, duhet me qenë realist. Kemi sot paret për metro, që ne të bëjmë ato që quhet sprawling, pra që ne të përhapemi dhe të ruajmë low density, nuk i kemi. Atëherë përgjigja nga urbanistët është, nëse nuk i ke paret që të bësh mass transit njerëzve nga periferit largëta, pra nga Croydon në City of London, atëherë do duhet që të shkosh për density. Për density, pse? Që njerëzit mos marrin makinë me ardhmë në qendër Tiranës, por tashmë të jetojnë në këtë qytetin 7 minutë. Sot ne jemi në një situatë në Tiranë, pa ardhur java tjetër që do jetë një krizë për trafikun edhe për hotelet Tiranë, që është ndeshja e UEFA-s. Dje në Tiranë nuk ka pasur një hotel, një dhomë hoteli bosh. Zero. Vetëm aktivitete i fundit që kam qenë mbrëmë darkë para se të përgatitesha për të ardhur këtu, ka qenë forumi i neurosurgeons, i kirurgëve neurologjik. 300 veta në Tiranë ishin 300 dhoma, do më nuk ishte më vend hapësirë. Hotelet e reja në qendër Tiranës, Melia, Marriott, Sofitel, Intercontinental, janë një mundësi për t'i thënë njerëzve që mos të vini krejt me makina, mbrini vetëm një herë, i keni gjithçka në distancë duke ecur, ama ajër për Intercontinental, për Melia, për Marriottin tek stadiumi, për Sheraton, për Hilton, ajër kemi për momentin. Tokë nuk kemi më. Sigur Hotel Plaza në Tiranë. Mirë, a është kjo arsyeja, Erion po du me nalë, kur fol për presionin, tensionin mes kësaj banorëve që po shtohen, ndërtimit, gjelbrimit, a është kjo arsyeja pse kjo është situatë
që si zgjidhje e sheh dhënien e tokës publike me ndërtu pallate? Nuk kemi dhënë asnjë tokë publike dhe unë besoj që ne mund të kemi A keme dhënë? dhe ky është tensioni që ne kemi me një pjesë të medias. Ne na duhet të ndajmë faktet nga opinionet. Ne mund të kemi opinionet ndryshme mbi këto vendimarrje. Ka xhama të vërtetë. Ne nuk A ke mund të kemi ndoa jo ne tokë nuk mund të kemi fakte të ndryshme. Okej. Ne nuk japim tokë publike. Nëse toka publike është pjesë, le të themi, është ngjitur, është një rrip trotuar, fjala vjen, mbas Bashkisë Tiranës, një rrip ku ne s'mund ndërtojmë asgjë në atë rrip, Po. është ngjitur me tokën private. Negociata jonë me Sofitelin është 3 kate të asaj ndërtesës, urbanistika e qytetit, sepse dhe ne kemi nevojë stafi ynë nuk mund të punojnë në lëndina ose poshtë urave. Edhe ata duhet punojnë si njerëz dhe të marrin vendime në ambiente komode. Sot është një staf, i njëjti staf i Bashkisë Tiranës i shërben një qyteti që si hapësirë i zonës metropolitane është 25 herë më i madh dhe si popullsi është dyfishuar vetëm në këto kohë që kam qenë unë kryetar bashkie. Fillimisht prej reformës që hyri zona e fshatit dhe pastaj me 32.000 veta çdo vit. Kështu që për gjitha këto arsye dhe kur kemi një rrip toke e negociojmë me të njëjtin seriozitet dhe merak si të ishim vetë një pronar privat, sepse e jep që e jep atëherë do ta maksimizosh. Në një pjesë të madhe ka qenë vetmja mënyrë për të liruar toka për shkolla. Dhe shumë njerëz ndoshta në Prishtinë nuk e dinë, po në Tiranë sigurisht që e dinë. Kemi ndërtuar 40 shkolla të reja. Këto 40 shkolla të reja nga i gjetëm këtë tokë. Pra i tham privatit, po ta japim mundësinë me zhvillu, se qyteti ka nevojë të zhvillohet, apartamentet kanë nevojë të shiten edhe të akomodojnë këta njerëz, ama tokën e lirë do na japësh për shkollë. Një gjë tjetër që kemi bërë, ne kemi 10 fishu çmimin e taksës. Ne besojmë që një ndërtues duhet fitoj, po jo të fitoj 900%, 1000%. Dhe me ato pare mund të bëjmë këtë lloj zhvillimi kur vjen puna tek shkollat, kopshtet, çerdhet dhe infrastruktura tjetër. 3% taks e vlerës së shitjes është vetëm për banesat sociale. Bashkia e Tiranës është jo vetëm dhënie ajo që jep lejet, është edhe blerësja kryesore e apartamenteve. 1000 apartamente çdo vit ne japim vetëm me ato që quhet kredi e but. Një çift i ri që sa ka ardhur në Tiranë, janë martu, janë bërë me fëmijë, nuk i kanë mundësi me ble një apartament me çmimet e tregut. Kur ti e jep një kredi me interes zero, ata në vend që me pagu qiran çdo muaj, paguajnë nga 1 metër katror të shtëpisë që bëhet definitivisht e tyre. Pra 1000 apartamente i kemi vetëm ne. Por, a është më vështirë me ju përgjigj kësaj pyetje, apo është më vështirë me ju përgjigj pyetjes që ka një kryetar bashkie në një qytet shumë më të pasur se Tirana, që ka homeless dhe njerëz që flejnë për ditë jashtë. Unë do kisha më shumë turp të përgjigjesh asaj pyetje. Unë nuk do doja të isha kryetari i bashkisë. Nuk është merit e udhëhecave pse s'ka homeless. Është merit e rrjeteve sociale familjare që nuk i lojnë njerëz të varfër. Sa po ta shpjegova. Vendimi për të dhënë 1000 kredi për young couples, për çifte të reja, është vendim politik, nuk është vendim sevapi. Nuk është vendim që merret as në xhami as në kish, merret në komunë. 1000. Vendimi 1000 në vit, çdo vit, 1000 apartamente. 1000 me kredi të buta. Ky është vendim politik, ky nuk është vendim as biblik as kuranor. Është vendim as tradicional social. Është vendim politik, le ta pranojmë. Përderisa pallatet në qendër të Tiranës që po ndërtohen janë super të shtrejta, të ndërtume për ata që kanë pare në shta prej krimit të organizuar, ndryshe s'mund e blen banesën në qendër. Edhe një herë, duhet të sqarojmë një gjë. Edhe banesa në qendër të Londrës është më e shtrenjtë se banesa në Croydon. Edhe banesa në Manhattan është më e shtrenjtë se banesa në Brooklyn dhe në Bronx. Edhe banesa në San Francisco apo në qytetet të mëdha të shtrenjta është e tillë. Pra, domethënë, do ishte lajm i mirë nëse qytetet tona nuk vlejnë asgjë dhe bie vlera e pronës, një kryetar komune, unë dhe përparimin, fund mandateve, matemi vetëm me një pyetje. A është rrit vlera e pronës? Pra, nëse kur filloi punën përparimi dhe Erioni, prona ime vlente 50, mas mandatit tyre vlen 100 apo 25. Nëse prona vlen më pak, pra qyteti është i pist, nuk ka infrastrukturë, ka rënë vlera e pronës, ai ishte kryetar i keq komune. E kam gjetur Tiranën me një pronë stagnative, pra ku nuk rritej vlera e pronës. Sot në Tiranë vlera e pronës rritet çdo vit 12 deri në 15% pavarësisht ku e ke shtëpinë. Kjo do thotë që dhe kundërshtari më i madh i këtyre politikave, vetëm duke nejt dhe duke e share në Facebook lajme të rreme, apo duke shajt, është bë më i pasur. Nëse ky
Kjo ndodhe dhe për shkak rritjes inflacionit, mos ta harrojmë, nuk është vetëm për shkak rritjes së qytetit. Po mirë, dakord, nëse inflacioni ka qenë 3% dhe vlera pronës është 15%, do thotë që 12% që ka me rritje punës. Kështu që le t'i japim Çezarit çai takon Çezarit dhe sigurisht edhe fajet çai takon Çezarit, po aty ku ka rritje të vlerës pronës. Pra, tek pazari i ri në Tiranë është rritur prona 300%. Pse? Një super investim infrastrukturor. Bulevardi Zogu i parë, që ka qenë një zonë tranziti ku njerëzit mbyteshin pluhur, sot është rritur vlera pronës 200%. Kjo do të thotë që ku ka vend dorë dhe prap, ky nuk është vendim tradicional. Unë nuk u mblodha me familjen time e tham, ne si familje ta bëjmë një bulevard të ri se të jetojnë njerëzit mirë, është vendim politik. Kështu që vendimet politike kanë pasoja, kur Tirana ka sot qendra për njerëzit që janë situat rrugë, ku kanë një shtrat, ku kanë një dush, ku kanë higjen, ku kanë ushqim, qendra për të moshuarit në nevojë që mos shkojnë me lyp, po që të kenë sot qendra jon kombinat është një nga më modernet në Europë, besoj. Sigurisht përfituam nga rindërtimi pas tërmetit për t'i bërë më të mira, më të mëdhaja, po sigurisht me një staf. Por po të them për shumë prej këtyre vendimeve janë politike. Mirë, jo, edhe fundit, se nuk dua të shkoj një akuzë pa adresuar, gjithë kjo historia për krimin e organizuar e për lekët e pista. Unë dhe përparimi nuk jemi agjencioni pastrimit parave. Taksapaguesi në Prishtinë dhe në Kosovë paguan taksa, ne s'jemi as policë. Ne nuk kemi as shofer autobusi, edhe pse kur përplaset një autobus në Prishtinë apo në Tiranë, aksidente ndodhin kudo. Përparimit dhe Rionit i kërkohet llogaria thuaj se jemi ne shoferë në timon. Jo, veç nëse jepni përparësi ndërtuesit kundrejt qytetarit që mundet me pas çat park. Ja do ta shpjegoj. Se mos me marru park, po më ia dhon lejen për ndërtesa. Do ta them edhe një herë. Kjo është çka do më stimulu? A do më stimulu parkun e Gjelbërt apo do më stimulu ndërtimin? Jeta e dashur. Këtu jeni ju. Çka presim ndërmjetësit ton qytetarët jeni ju. A doni me dhon më shumë leje, a doni me mbjell më shumë parqe? Që kjo dallim? Edhe, jo ose. Edhe. Jo, shohim edhe. Ja do ta shpjegoj për pak. Spari, këto parqe nuk i ndërton dot të shtëpinë tjetrit. Pra nëse është një tokë private, ti nuk shkon dhe i thua ti tjetrit, shikoj me që kishim një debat në Prishtinë, ne ke shtëpia jote, ke toka jote, ne do ta bëjmë park të vëlla. Dhe ai ka gjithë drejtën të shkojnë gjykatë kushtetuese apo të shkojnë polici dhe thotë më fal, ti po ma zapton tokën time, pra këto ndërtime nuk bëhen në tokë parku. Përkundrazi. Mund t'i obligosh të kenë hapësira të Gjelbërta të obligume. Askush s'po i respekton. Prishtinë, askush nuk e respekton vendimin që duhet ta kesh. Ta lësh trotuarin, ta lësh hapësirën gjelbruse, të kesh mjaftueshëm parking për krejt banorët, askush në fund ditës, asnjë investitor privat nuk po ka mjaftueshëm Gjelbërt edhe mjaftueshëm parking për banorët që po jetojnë. Në Tiranë, për çdo apartament është detyrim ligjor 1.7 vende parkimi. Sigurisht ne nuk e kthejmë dot mbrapsht Tiranën në viteve 90, po Tiranën e re sot, një nga arsyet pse është rritur vlera pronës është pikërisht sepse janë bërë këto sistemime. Rregulli urbanistikës kërkon që ti në tokën tënde private, jo në park, le të mos hapim legjenda urbane, në tokën tënde private, vetëm 45% të gjurmës do ta zësh për gjurmën e godinës dhe 55% do t'ia kthesh komunitetit. Sigurisht kjo kërkon dhe inspektim rigoroz, ne jemi jashtëzakonisht në rrept në Tiranë për të siguruar që kjo hapësirë dhe ka qenë mënyra se si ne kemi fituar mbi 40 sheshe për shkolla që ndryshe ne nuk i kishim këtu. Njëjtë debati për Prishtinë për parim është që po ndërtohen pallate, po nuk janë të mujt mjaftueshëm parkingje, mjaftueshëm hapësirë Gjelbërt. Ata veç i kanë marrë lejet. Çka keme bën që tensionin që e ka këmbësori kundrejt pallatit, ndërtimit dhe nevojës për parking. E di që kohëve të fundit, madje ditëve të fundit, krejt këto drunj që po i ndërton drejtoria jote e parqeve, është konflikti banorët vinë dhe thojnë, po ma qet një dru, po ma hup hapësirën për parking. Ai thotë, po druni është i mirë, po s'po ma bën qarën mu. Ku ka me pas se cila lagje, mundësi edhe mu parku edhe gjelbrim. A është e mundën me andru edhe ku me hec, ku me gjelbru, ku me parku. Po, ne që 5 muajnë jemi duke menaxhu kryeqytetin edhe kemi një numër i madh i metrave katror, domethënë janë shumë lehtë për 900.000 metra katror deri tash. Hapat të cilat i kemi marrë janë që një rregullore e re e cila vendos që zhvillimet e reja, pra ndërtesat e reja në aspektin ambiental
detalizimi i tyne, duhet me qenë i shtum në aspektin ambiental, pra izolimet, ventilimet, ndërlishmëria e metrave katror me hapësina të gjelbërta. Edhe për këtë arsye që përmendi edhe Rioni, hapësinat janë të limitume, mirë po ajri nuk është i limitum. E kemi pas një rast tash me Kalabrin, për shembull, Kalabria, ku edhe kemi ndërpre është kanë ngrit koeficientin prej 1.8 në 2.4. Dhe çka do të thonë kjo? Për shembull, vetëm në një hapësinë prej, themi, 10 hektar, është shtu numri metrave katror për 60.000. 60.000 metra katror, tash kemi aty një numër i madh i familjeve, i fëmijëve, të cilëve përveç densitetit, përveç metrave katror, vijnë hapësina të gjelbërta, rekreative, vijnë shkolla, parkingje, etj. Për këtë arsye edhe e kemi ndërprer, tash kemi diskutimin publik të organizuar këtë diele me të gjithë Kalabrin, ku edhe ne nuk jemi kundër koeficientit 2.4, mirë po jemi kundër po kjo duhet me shku lart. Pra ne nëse e ndalojmë ngritjen horizontale, duhet me u ngrit në aspektin vertikal, sepse hapësina është e limituar për me na mundësu qasje në gjelbrim, qasje në rekreacion, hapësina sportive e tjera, duhet mos me u zhenu horizontalisht, por vertikalisht. Pra, ngritja vertikale, jo horizontale, na lejon që ne të kemi edhe hapësina të gjelbërta, hapësina publike. Do me thotë do të rritet koeficienti? Jo koeficienti, koeficienti është i njëjtë. Koeficienti është i njëjtë. Ngritet lartësia, zvoglohet shkuta, baza. Në më thonë është njëjtë, sikur balloni është njëjtë. E kur ngritet lartësia, nështë me menjën teme laike, ma shumë njerëz, ma shumë nevojë për parking. Ku shkojnë që ata njerëz? Jo, kjo pikërisht e përmendëm, me mendjen tonë laike, metrat katror janë të njëjtë. Në thonë, çka po bëjmë na? Nëse ti lejon me shku lart, e jo me u zgjanu në bazë, atëherë metrat katror janë të njëjtë, mirë po krijon mundësi më të shumta për hapësina publike. Domethënë ka edhe më shumë hapësira gjelbruse, rekreative, krijon mundësi për shkollë, krijon mundësi. Parima, mund ta jap një shembull shumë të thjeshtë. Mos u anko kur përmendjen tënde se un kam qenë komplet profan edhe ignorant në këtë punë. Tani kjo është e njëjta ndërtesë, është e njëjta i volum. Kur vendoset kështu, e zën këtë hapësirë sa qepalla ime. Është e njëjta ndërtesë. Kur vendoset kështu, liron një hapësirë shumë të madhe që këtu mund të bësh dhe një shkollë edhe një kënd lodrash. Pra këtu bëhet fjalë, ky është i njëjti volumetri, i njëjti koeficient, por ajo që quhet shfrytëzimi i hapësirës së tokës, nëse shtrihet kështu kjo kull, pra le të themi 3-4 kaçe, e zën gjithë terrenin, nëse ka vetëm një bazë të ngushtë, duke ruajtur të njëjtin volum, sigurisht që liron hapësirë që mund të shfrytëzohet nga komuniteti. Pra bëhet fjalë për eficiencë, jo për ndryshuar. Çka po them unë, ajo hapësina që ju po e paramenoni në teori, që do të jetë e hapur për publik, çka po na ndodh në praktik qytetarëve, është që ajo po uzurpohet pe kafës, po betonizohet, po thuhet që ka më bëhet gjelbrim në fund asfalt po bëhet, e po betonizohet. Uzurpohet prej njerëzve që s'kan ku me parku kerin. Në fund edhe që ajo garancë që po na jepni në fillim, po përfundoj mas një viti, ju thuni s'kom inspektora, e vërtet, ti nuk ke inspektora mjaftueshëm sa ka ndërtues këtu. Nuk ke inspektora, kur s'ki me pas mjaftueshëm sa ka uzurpator. Për që ata, qysh na kthen neve, qatë hapësirë që po na premton publike, po një me qenë publike, e jo me marë kafja, me marë keri. Nëse ke po tash, faktikisht ne kemi marë iniciativat shumëta për këta 5 muajt, për shlirimin e hapësinave publike, edhe shinin në shesh, në që vetëm se ka fillu shlirimi e hapësinave publike. Jemi ashtu me qytetarët çdo ditë, ku na tregojnë për uzurpime të ndryshme, që inspektorët shkojnë edhe normal që i denojnë për lirimin e këtyre hapësinave. Normal që nuk mundemi me bëj çdo gjë më njëherë, normal që na vjen një numër i madh shtesë inspektorëve, po ashtu jemi të punu, na vjen edhe policia e kryeqytetit faktikisht, të cilën jemi duke e shtyr përpara për me na ndihmu në këtë aspekt. Mirpo, nuk është ideja për me u dorëzu, por për me kriju mundësi për hapësinat publike me qenë të përdoruna prej qytetarëve. Edhe aspekti i organizimit, për shembull një problem shumë i madh që po e përmend është parkingjet, apo? Tash për momentin nuk i kemi të organizuar me parkingjet, por parkingjet çdo kush që vjen prej
gjitha anëve të Kosovës vjen në Prishtinë, mundet me parku kudo dhe me lënë makinën aty sa të ka qef, se nuk është e rregulluar. Jemi në mënyrë ashtu të përshpejtuar, të e kriju rregulloren për me na mundësu që ti kontrollojmë këto zona, që t'jenë zona vetëm për rezident, edhe për normal për biznese aty, e jo për çdo kënd që vjen e parkon. Për shembull, kemi qendra e Prishtinës që ka një numër të madh të barave, restoraneve, shitoreve të ndryshme, ose edhe punëtor në administratën nivelit qendror, nivelit lokal që vinë prej qyteteve tjera, vinë parkohen në mëngjes deri në mramje edhe ju pamundsojmë për shembull qytetarëve ose rezidentëve që jetojnë aty për mu parku. Procesi për me kriju parkingje me pagesë, pra me një pagesë edhe me ngrit zonat qendër, me qenë një pagesë shumë më e shtrejtë, po tu kriju të njëjtën kohë edhe zona tjera për rreth qendrës me mundësi të parkingit, edhe park and ride, për shembull mundësi të shfrytëzimit të transportit publik. Pra jemi në proces me marrë edhe 30 autobusa shtesë fillimisht, po ashtu që thash skuterat edhe e-bicycle, bicikletat, që me ndihmu këtë sistem, që nëse vjen parkon jashtë zonës së qendrës, e merr autobusin ose i skurrë dhe vjen në qendër. Veç e di që shumë njerëz kur ndëgjojnë kanë me marrë 30 autobusa 3. Shpendit ja ka pas marrë një mandat e gjys. Ty sa kanë marrë me pru 30 autobusa 3? Kontratat faktikisht vetëm se jemi tuke i kemi bogati, mendoj që brenda aktivitetit. A janë elektrik, a janë klasik ata autobusa? Tash është një paradoks me Kosovën. Për arsye që ne djegim lignit për me kriju rrymë, autobusat elektrik janë shumë më dëmtues për ambientin se sa autobusat diesel kësi Eco6. Kështu që i kemi për fillim, për zonën qendër mendojmë që gjithsesi duhet të jenë elektrik, për arsye se aty është densiteti më i lartë i qytetarëve, është sjellja e qytetarëve, kështu që 8 do të jenë elektrik, ndërsa tjerë do të jenë ashtu Eco6 ambiental. E tash, për parim, ty po du me të pyet, për një ide që e ka shty Erioni që e përmeni, puna e bërlogut. Tash po du me folë për bërlogun edhe mbeturinat, po arsimin, që shëndrojmë mentalitetin e njerëzve, duke fillu prej arsimit. E di që mund me më thonë, po Ministria e Arsimit e instalon kurrikulën. A jemi të bo diçka, je të mendu qysh me punu me qytetarin, para se me hi me bo reforma në bërlogun. I kemi qyteti i Prishtinës, mos tëm qytetet shqiptare. Më falni nëse po ju duket egzagerume, po qytetet shqiptare janë me mas shumë tim bërlogë në rajon. Kudo që jeton, nuk gjenë ma shumë bërlogë se në qytetet tona. Ka diçka që duhet me ndru në mendjen tonë. Qka jeni të menu si Prishtinë, në qëfar mënyre me punu me mentalitet qytetarit edhe në bised me qytetarin për me ndru thjesht bërlogun që është të na mytë në Prishtinë. Sa veç në Prishtinë është edhe në Ferizaj, edhe në Pejë dhe tjetërkon, po sidomos në Prishtinë, për te i qendrës, që pastrohet, qatë sa keni ka qik me pastru, vazhdon bërlogu tjetërkon. Po, pra po them edhe kjo është ashtu një intervenime sistematike, pra jo vetëm një intervenim, por një numër i madh i programeve të ndryshme që duhet me u ndërlidh për me zgjidh problemin e bërlogut në kryeqytet. Pika kyçe, problemi kryesor është vendet ku edhe kemi kompaninë pastrimi, e cila është kompani regionale, ku përveç Prishtinës, përveç kryeqytetit janë edhe 6 komuna tjera të cilat janë pjesë e shërbimeve të kompanisë pastrimi, ndërsa Prishtina e ka vetëm një vot. Pra nuk e kemi ashtu kontrollin që duhet ta kemi si kryeqytet në relacion me shërbimet ndaj qytetarëve, në relacion me faktikisht edhe aksionet që i kemi në kompaninë pastrimi. Mira, do të vazhdohet me pastrim, a keni me kompenzu dhe qysh tjetër? Jo, tash në paralel, më thonë, ne për momentin, kompania pastrimi nuk po mundet me mbëri shërbimet të cilat i nevojitën qytetarëve të Prishtinës për aspekte të ndryshme, kështu që paralelisht me te është edhe problemi ku hudhen ato mbeturina. Do thonë vendet që tash i kemi 2 në Mirash dhe në Obiliq,
mënyra se si hudhen atje. Nuk janë të seleksionume, nuk e bëjmë reciklimin e këtyne mbeturinave. Pra, pavarësisht nëse ne marrim një vendim që t'i kemi reciklimin ose t'i kemi ato bins të ndryshëm, kontenerat të ndryshëm për reciklim, ato gjitha bëhen bashkë dhe hudhen në një vend, pra nuk ka sens për momentin reciklimi. Pra, ne në kombinim me nivelin qendror, është zona afër Lipjanit, ku është përcaktuar për një vend të ri të hudhjes të mbeturinave, ku normal duhemi që të pajtohemi edhe me kryetarin e Lipjanit që të na lejojë që ajo të ndodhë, në mënyrë që ne të fillojmë edhe këtë procesin me mendu për reciklimin e mbeturinave. Reciklimi i mbeturinave që e përmendi edhe Erjoni, çdo gjë fillon prej mentalitetit ton, prej shkollës, prej shkollimit. Po këto qasja e shfrytëzimit ose të hudhjes të mbeturinave duhet filloj prej fëmijëve, prej Mira, keni plan me fillu në qerdhe, me fillu në shkolla? Po, normal, këto aspekti, edhe prej moshës 3 vjeçare, tash për shembull shkojnë ndoshta edhe një mosh 4 ose 5, po mendojmë që duhet çdo fëmijë të ketë mundësi që të shkojë prej moshës 3 vjeçare në qerdhe. Edhe për këtë edhe ne kemi këtë planifikimin tonë që t'i subvencionojmë çdo familje të cilat marrin më pak se 500 euro në muaj, t'i subvencionojmë nga 70 euro në mënyrë që të mund me i çu fëmijët në qerdhe edhe private, për arsye se nuk i kemi mundësitë në qerdhe publike, po domethënë ta bëjmë këtë mundësinë për çdo familje të cilat nuk kanë mundësi, t'i çojnë menjëherë, edhe aty të bëhet të fillojë përmendoj ajo ndryshimi i mentalitetit. Deponia që e pat, vetëm po du me nda me juve, për parim Rama ishte të folë për deponin e Mirashit, e cila sot vazhdon me qenë njëna prej ndotësve kryesor të Prishtinës, që është afër, edhe Obiliqi që në aty, edhe është e menaxhu deponi krejtësisht jashtë standardeve, menaxhohet, deponi që krejt qytetet afër Prishtinës i qesin aty bërllogjet edhe kemikalet prej saj janë tu. Përfundu në liçenin e famshëm të Kaltërt, i cili është Helmus, që është afër tij e që duhet urgjentisht me u mbyll. Që kjo ka qenë urgjencë që Komisioni Evropian ja ka lyp Kosovës më me e mbyll deponinë e Mirashit ku na i hedhim krejt bërllogjet. Para se me shku aty, përparim thjesht, a keni mendru, ato janë cene të mëdha që duhet edhe qendra me i vendos. Do ta pyes Ministrin e Ambientit mas çka është të bo për me ndru qasjen reciklim, Ministrinë e Ekonomisë për me ndru qasjen në investim solare, krejt këto. E jo t'ja mbetet kontat e bërlogut. A kanë me ndru sistemi i kontave të bërlogut që e kemi jashtë? A ka mu bonë në toksor? A ka me ndru aty diçka? Paralelisht, po them, për atë po them që duhet një numër i madh intervenimeve për me zgjidh problemin e mbeturinave. Pra nuk është vetëm një ashtu sistem linear apo mënyrë lineare për me zgjidh problemin. Në për zonat ku kemi shtëpi private i kanë rregulloren dhe i kanë aspektin kohor, edhe ajo menaxhohet shumë më mirë se në zonat urbane, në zonën qendër ku faktikisht i kemi kontenerat jashtë, edhe i kemi zhvillimet e reja që deri tash nuk i kanë marrë parasysh nevojat për mbeturina. Për shembull, ne edhe në aspektin e urbanizmit, çdo zhvillim i ri duhet me planifiku edhe me pas zonën për hudhjen e mbeturinave. Po ashtu edhe rregulloren në çfarë kohë për me i hudh mbeturinat. Edhe mos me qenë, faktikisht me eliminu edhe mundësin për mbeturinat me qenë të hapën. Veç ta dim, krejt çdo shërbime, kam i bo pra pastrimi apo ndonjë kompani e re që doni veç për Prishtinë, më themi. Tash pastrimi. Jo, tash paralelisht se mendojmë në zonën qendër na duhet edhe tash kemi fillu për me po edhe një organizatë shtesë, pra një kompani shtesë për me ndihmu pastrimin e qytetit, e kryeqytetit e zonës së qendër. Paralelisht po ashtu i kemi, vetëm se i kemi të instalume këto një numër në pika kyçe në zonat urbane të mbeturinave, të kontenerave nën toksor, të cilët janë jo funksional, nuk funksionojnë sepse nuk kanë qenë të implementuar mirë. A keni mi funksionalizu? Ato po, jemi në proces për me funksionalizu, sepse ka qenë gabim në dizajn. Pra, mënyra se si janë dizajnu ka qenë gabim thelbësor, të cilët jemi tash duke shiku për me funksionalizu që mos të ketë në zonën qendër së paku mos ketë mbeturina që shihen
në rrugë. Po ashtu edhe paralelisht, më thonë me pas edhe me pas çdo shtëpi ose çdo banesë 30 kësi qese të bërlogut të zeza për rezident ose një ngjyrë tjetër për komercial, që me ndo edhe mbeturinat rezidenciale me mbeturina komerciale, sepse një numër i madh i këtyne funksioneve komerciale për restorane të ndryshme i hudhin në të njëjtin kontejner si kurse ata rezidencial. Pra edhe ndomja duhet ndodhë që jemi në proces që ta bëjmë edhe këtë ndarje, edhe në aspektin e pagesës, kush paguën sa. Erion, këtë aspektin e menaxhimit mbeturinave. A keni diçka me ndo si Shqipëri? Po të pyes gjithashtu si dikush që e ka partia cilës e ka edhe pushtetin qendror edhe lokal. Shumë vendime në Kosovë duhet për reciklim duhet mu vendos prej nivelit qendror. Ne nuk e kemi madje as taksën ndaj qesës. Do me thonë jemi në stat të bebave sa i përket çfarëdo politike gjelbërt të reciklimit. A jeni ju më të avansum? A keni diçka të mirë me ndoa me neve sa i përket reciklimit dhe menaxhimit të mbeturinave? Diçka shumë e mirë fillon javën tjetër, datë 1 qershor, është ndaluar me ligj përdorimi i qeseve plastike në supermarkete. E filluam ne si Tiranë dhe domethënë marrëdhënia me qeverinë është me dy kalime. Mund të lidhni disa ide të mira në nivel vendor dhe pastaj qeveria thotë, "Aha, funksionon kjo në Tiranë, ta bëjmë krejt bashkitë." Por është shumë e nevojshme që ta kesh mbështetjen e qeverisë nëse do të bësh diçka revolucionare, mos thjesht vetëm përpara histerisë kolektive që është e pashmangshme kur ndryshon diçka. Edhe unë besoj që ajo që filloi në Tiranë tani do të kthehet në një nismë për të gjithë Shqipërinë. Në Shqipëri nuk mund të prodhosh, nuk mund të importosh më qese plastike. Janë ato që janë ato qeset ultra thin, kanë një periudhë degradimi shumë vjeçare, pra rrin në sistem, në ekosistem, një kohë të jashtëzakonshme. Në momentin që ti ndalon me ligj, dhe nuk është shkencë e madhe, e ka ndaluar me ligj Ruanda, fill pas genocidit, pra ndodhi diçka të mëshme, ama kur Ruanda e ndau mendjen që do marrë disa vendime të rëndësishme, siç ishin ti nuk thua më që je Hutu dhe Tutsi, po ti je i Ruandës, me atë paketë mori dhe disa vendime të rëndësishme për të modernizuar. Dhe kur shkon market s'ka më qese, duhesh me marr torbën me veti. Duhet me marr trajsën me vete ose me ble një trajsë aty lecke që është shumë përdorimshme. Po jo më qese një përdorimshme. Sa ka me kushtu që e trajsa që e blen në market? Sot supermarketet e Tiranës e kanë 100 lek. Më pak se €1 dhe mund ta përdorsh mbi 1000 Apo na kallzon historinë e këtyre kontave të bërllogut që i kemi në fotografi këtu, edhe sa ka funksionu. Kallzona historinë. Jemi në fazë ku sapo po fillojmë, pra kemi marrë mjetet, po hapen gropat edhe po sistemohet, le themi, pjesa teknologjike. A janë qëto mbeturina nëntoksore? Këto janë krejt nëntoksore, por sigurisht duke qenë se mund të shkojmë shumë më thellë nën tokë se sa një kazan i cili, le themi, ka limitet e veta, nuk mund të jetë mbi një bojë njeriu. Le themi janë diku ke 1 metër, 1 metër e gjysmë, poshtë mund të shkojmë dhe 3-4 metra. Do të thotë që janë kazan sa 3 fishi njëri, do të thotë që nuk ka nevojë të zbrazen 3 herë në ditë, po 1 herë në ditë, pra dhe kursejmë me karburantin dhe me bllokimin e rrugëve të ngushta kur futen këto mjete, por ky është detaj. Ajo që ishte e rëndësishme ndodhi përpara 6 vitesh, në vitin tonë të parë. Dhe vendimi ishte për ta shtetëzuar pastrimin e qytetit, paktën të Tiranës urbane. Tiranën rurale akoma e kemi disa nën kontraktor, por prapë janë nën kontraktor tanë. Ajo që ndodhte përpara, Tirana e ndarë në shumë segmente, shumë prej këtyre privatëve, njerëz shumë problematik, kontratat vjetra, dhe në gjykati nuk mund të provosh që plerat nuk u pastruan përpara 3 muajve. Sa i mjafton ti pastroj një herë në 3 ditë dhe ty nuk e shef më dëmin që të ka krijuar. Pra dhe nga ana e provës materiale ishte shumë e vështirë për të bindur gjykatën për një konflikt administrativ që ne kishim me kompanitë. Kështu që morëm një vendim drastik, e kemi kryer një kompani publike, Bashkia e Tiranës, Bashkia e Veronës dhe tash është futur në konsorcium edhe Bashkia e Viçencës. Ne pam në Itali, cilat ishin kompanitë publike, pra bashkitë që ofronin cilësinë më të lartë të shërbimit me çmimin më të ulët në nivel taksave për efekt të pastrimit. Kështu që krijuam këtë kompani të përbashkët, përzuam operatorët privat, edhe të paktën tash dim kujt me kërku llogari. Aty më përpara ishte një burokraci jashtëzakonshme të penalizohej një nën kontraktor, që mbasi e merrte kontratën 7 vjet, harronte me të kërku llogari dhe kishte shumë të vështirë të provojë në gjykat kur nuk ishte kryer një procedurë. Ai vendim pastaj prodhoi vendime të tjera. Fjala vjen, ne kemi një nën kompani të Eko Tiranës, e cila bën ato që quhet mbledhja derë, pra door to door collection. Do të thotë që të paktën me bizneset që prodhojnë shumë karton dhe shumë amballazh,
siç mund të jenë supermarkete, siç mund të jenë fasoneri që prodhojnë shumë tekstil që mbetet ekstra nga prerjet e këmishave, shumë lëkurë këpucët nga kompanitë e fasonëve që merren me këpucë. Kjo na ka siguruar që të hyjmë masivisht në ato që quhet riciklim industrial. Me 2 letra të një ambalazhi të vogël në shtëpi nuk prodhon dot ekonomi shkalla. Ama në zyrat e shtetit që prodhohet shumë letër, në shkolla, në universitete, në supermarkete që prodhon shumë kuti kartoni dhe në fabrika që prodhohet shumë lëndë e parë, aty realisht ka rendiment. Pra, duke i hequr nga kazanët e familjeve, mbeti që na vinë prej industrive, sigurisht që menaxhohet më kollaj pastrimi, qyteti është më i pastër, por dhe ka rendiment riciklimi sidomos i kartonit dhe i lëkurës. Sa i përket qesës, jeni shembull më i mirë si Kosova. Në anën tjetër unë kisha pas qef na me mësu prej jush, prej reciklimit. Edhe në Shqipni nuk ka format reciklimit. Nuk është vetëm pyetje që do ta bëj ju, do t'ja bëj Mirella Kumbaros, të cilën do ta kemi pas jush, pjesëmarrjen e cilës e ke ndërmjetësu dhe të falenderoj që na ke qitë në kontakt, edhe e cila do të vi edhe do të na tregoj. Po kallëzom mas je këtu. Pse Shqipëria nuk po mundet ende, edhe a mundesh me paramendu në çfarë do mandatet e ardhshme, jeti si je, që do të mundemi me kriju qytetet tona, me fillu pi Tiranës, prap ju kemi shembull për të mirë, nëse e bëni reciklimin në çdo shtëpi. Pse o qaq vështirë me bu reciklim në shqiptarët? Pse s'po kemi fabrikat reciklimit? Ne sot kemi në fakt në Tiranë 4 që janë fabrika model. Sigurisht që ka një specializim, pra dikush specializohet vetëm në shishet plastikës, dikush specializohet vetëm në karton, dikush vetëm në lëkurë dhe mbetje tekstilesh, kështu që kanë disa specializime, po nga 0-4 që merren dhe kanë mjaftuar biznes edhe për të eksportuar, kryesisht lëndë parë në Itali. Po plus për infrastrukturën që qytetari, çdo qytetari thjesht e banesa vet apo shtëpia vet me mujt me qit në kontenjerat reciklum. A është kjo shumë shkencë raketore për shqiptar? Nuk është shkencë raketore, është shkencë mjedisore, po është bajagi e vështirë për çdo qytet madh. Është bajagi e vështirë, unë sa isha këtë javë 2 herë në New York, edhe për takim me kryetarin e bashkisë dhe për rrugën në Skënderbej, dhe në zona ku ke densitet shumë të madh, ekonomia e shkallës, pra të shkosh tamam si bleta që duhet shkojnë në çdo lule kur janë shumëta në një ndërtesë të madhe, bëhet e pamundur, bëhet më e kollajt që në qendrën e riciklimit aty të ndahen. Se sa të mbledhësh, le të themi, qese 300-400 gram, pra mbeti është shumë pakta. Shishja e plastikës a vazhdon me qenë prezente në krejt, a keni ndaj politikë për shishet plastikës? Në Tiranë shishja e plastikës seleksionohet në vendin e riciklimit, por siç thash, na konvenon më mirë nga ana ekonomike që për familjarët, pra për biznesin, e kemi më kollaj ta mbledhim në burim. Për familjet e kemi më kollaj ta ndajmë në destinacion. Sepse ekonomia e të vajturit me mjete në çdo thash. Apo e ndanin destinacion apo po digje? Në destinacion absolutisht. Nuk është të djeg krejt mbeturina në që mbledhet Tiranë. Flasim për Tiranën. Në Tiranë nuk djegim mbeturinë. Nuk djegni. Në Tiranë nuk djegim mbeturinë. Nëse djeg mbeturinë dikush shkon në burg. Edhe një nga arsyet pse funksionon ose ka funksionuar në vitet e fundit shumë më mirë çështja e ndotjes së mjedisit, edhe nëse dikush e hedh një kamion me zhavor në një lum, shoferi, pronari i mjetit, kompania, kontraktori shkon gjithë përpara drejtësisë. Ne në Tiranë u bë viti. Kjo është nëse raporton dikush. Nëse se raporton dikush, Erion, ai vazhdon. Sot është bërë jashtëzakonisht e vështirë. Jashtëzakonisht e vështirë. Jam i sigurt që ka edhe njerëz në Amerikë dhe në Gjermani që i hedhin mbeturirat në një lum. Jam i sigurt. Çështja është që është bërë shumë herë më e vështirë se më përpara. Dhe nuk jam këtu që të vë dorën zjarr, se jam i sigurt që diku një delinkuent po e bën një prapësi. Ama ka 5 vite që në Tiranë nuk digjen mbeturinat dhe ka një sistem të landfillit Sharrës ku fillimisht inkapsulohen dhe pastaj përgatiten eventualisht për një incinerator në vijim i cili i djeg për efekte energjisë, për incinerim, jo në natyrë, po për të prodhuar energji në turbinë, pra nëpërmjet avullit, i cili pastaj sigurisht i shkon si konsumator i parë qytetit Tiranës. Lidhur me këtë po du me të pyete ty për parim, po në rend parë vetëm po e shpallit hapun minutat që na kanë met para përfundimit debatit, pjesën për pyetje. Kush ka interesim për pyetje, mikrofonin më afru. A ka shansa, e dim që niveli shëndror duhet me vendos pas pari për reciklim.
është bisede sipër, është non-stop të na thanë që jemi tu e bo, jemi tu e mendu, do të bëhet në anën tjetër qyteti, kryeqyteti, a ka mundësi me bo diçka pa politika qendrore në reciklim? Në aspektin e reciklimit duhet faktikisht në aspektin ambiental, mjedisor, me u caktu zonat ku mundën me u vendos për shembull edhe fabrikat e mëdha të reciklimit. E kemi një case study shumë të mirë me Sloveninë, që kanë mri me bo ata me një investim 144 milion euro, kanë mri me bo një ashtu plan të recikluese ku 50 komuna të Slovenisë tash e përdorin edhe 95% të mbeturinave reciklohen. Kështu që vetëm 5% shkojnë në dhe, pra vorrosen. Mundemi edhe ne me bo atë, do thonë ekziston mundësia. Mirë po, kretë kjo është që përmendi dhe Rioni aspekti i sasisë, i masave, se deri në një nivel ka sens, në nivel tjetër nuk ka sens. Kështu që për këtë arsye edhe kryeqyteti, Prishtina, është duke shtu përpara këtë aspekt që ne të punojmë në nivelin shtetëror, pra në nivelin gjithë Kosovës, sepse vetëm në këtë nivel ka sens ekonomik. Me ta dhonë për shembull vetëm një ashtu numër tash, çdo ton i mbeturinave që shkon atje në Mirash e paguajnë 5 euro. Ndërsa nëse krijojmë për me pas sens fizibiliteti ashtu një ndërtesë, një fabrikë recikluese, duhet me charge ose me kosto, me pagu 60 deri në 70 euro. Pra, është një kosto. Veç po duhet të pyes se e ke marrë që tash komunën, a e ke marrë me borxhe shumë, a ki borxhe shumë? Jo. S'ki borxhe shumë. Jo. Do të thonë, arsyeja pse po të pyes është pse ne si qytetar kemi përshtypjen që çdo vit është tradit me met miliona e miliona të papërdorshëm. Ti po kallzon që kostoja prej 5 deri në 70 është e madhe. Po a mujm çto pare që na metim në fund buxhetit me i çu çatje? A ekziston ndaj dalesë që mund të kosto? Kjo domethënë kjo është kosto e vazhdueshme. Normal që e vlen në aspektin ambiental, mirë po prapë po them që duhet me qenë në ndërlidhshmëri me nivelin qendror, me nivelin e gjitha komunave, që ta marrim sepse Prishtina për shembull nuk ka kur çfarë problemi me kosto, po kanë komuna tjera kanë probleme të mëdha me kosto. Dhe duhet një vendim gjithëpërfshirës për me pas sens, fizibilitet në aspektin kohor, 10 vjeçar, 20 vjeçar, 30 vjeçar. Pikrisht, me me abo 70 euro shkarkimin e një toni, a është rreziku që ajo shkarkon ora, në vend se me shku me shkarku në deponi me standard. Pikrisht, domethënë duhet edhe aspekti i inspektimit paralelisht me qenë ndërlidhur me këtë aspekt. Edhe aspekti, domethënë edhe nuk ka sens reciklimi at source për shkak të kostos edhe për shkak që nëse çdo gjë bëhet bashk ku i hudh mbeturinat, atëherë vetëm ke humb kohë. Mirë. Kërkesa ime ndaj qytetarëve që kemi këtu për me shtru pyetje është të lutem pyetje jo koment gjatë, pyetje të shkurt, edhe mundësisht për të dy mysafirët që i kam, jo vetëm për një, edhe pse debati po e zhvillojmë në Prishtinë, po du më ndihmu. Urdhani, emri edhe pyetje juaj. Faleminderit. Jo ma Premsyla, qytetari i Prishtinës, edhe partner menaxhues në kompaninë Elen, kompani e cila mirret me energji solare. Faleminderit. Falenderoj ty jeta shumë për këtë iniciativë e jashtëzakonshme, shumë e vjenshme edhe në kohë duhur. Pasi që krejt bota ashtu fol për energjinë e gjelbërt, edhe sidomos Evropa. E me që jemi një pjesë e Evropës, dy kryetarët tonë të dy kryeqendrave shqiptare e dinë që Green Deal është një paket 1 triliard për gjelbrimin, ose me thonë kthimin e energjisë përdorur në energji green për gjithë Evropën. Pyetja ime kryesore për kryetarët tonë të dy kryeqendrave është për përparimin fillimisht, pasi veç jemi qytetarë të Prishtinës. Unë mendoj që komuna për me na dhënë shembull më të mirë duhet me fillu vetë me i kthy objektet e gjelbërta, me i kthy objektet komunale dhe objektet publike në objektet të gjelbërta, duke përdor panele solare edhe duke përdor
ato pompat termike që I përmendet më herët në për gjitha shkollat që komuna pagun për atë energji. Pyetja e dytë është për trafikun urban, thatë që është problem me I pas autobuset elektrik, se hargjojnë energji që prodhohet prej thëngjillit. Mirë po unë mendoj që kjo mundet mu kthy trafiku urban është kompani publike dhe hapësira ku është rrugës përfush Kosovë që e di sakt ku është, ka kulme të mjaftueshme për me vendos panele solare të cilat ata autobus munden mu mbush me energjinë që prodhohet nga panelet solare. Pika e tretë është taksit elektrik. E përgëzoj kryetarin Velia për arritjen që e ka bërë në Bashkinë e Tiranës. Me të vërtet kur shkoj aty çdo muaj mbien ose ndoshta edhe 2 hera 3 në muaj me shku në komunë në Bashkinë e Tiranës, në Tiranë. Edhe aty e shef masovikisht ka taksi elektrik. Atëherë kjo pyetje shkon për kryetarin përparim se sa mundet mu bë që komuna e Prishtinës gjithë atyre që janë të interesuar me blet taksi elektrik mi u kriju lehtësirat e njëjta që I ka kriju Bashkia e Tiranës. Kur jemi tek energjia e gjelbërt, sa ka interes dhe sa ka planifiku komuna e Prishtinës me ndihmu qytetarëve të cilët dojnë me investu në panele solare që me marrë një pjesë të investimit. Kjo do të ishte jashtëzakonisht interesante, për shkak se unë vlerësoj se shumë familje kanë interes me investu, por kthimi I investimit është pak I gjatë, ndërsa nëse bëhet një financim, një subvencionim prej komunës, e që unë mendoj që mundet më gjetë fonde pa problem, edhe nga jo pak o Green Deal që e përmenda në fillim, kishte ndiku jashtëzakonisht shumë që mas një mandatit parë të juaj si kryetari I komunës Prishtinës, mi pas spaku 1.000 ose 5.000 kulme të cilat janë me panele solare. Faleminderit. Edhe një pyetje për Erionin, me që thatë për dytë. E nështë e ka marrë me 1000 herë këtë pyetje, po a ka mundësi që ajo era e Lanës mu largu dhe një herë, a ka mundësi me mos me ardhe era, se ne vim me padurim Tiranë, edhe me pas një zgjidhje permanente ajo. Ajde po fillojmë për Erionin. Faleminderit E mandej shkojmë se ka ma gjatë për parimin. Momentalisht për atë situatë specifike, ne jemi në një gjyq, është një gjyq në arbitrazh në Londër, kompania që ka fitu kontratën një kompani japoneze italiane me një kredi të Gjajkës, ka shpenzu shumicën e fondit para se të vinim në ndërtyrë, shumicën e fondit, ndërkohë që ka bërë vetëm 30% punës. E ata justifikohen se ka rënë çmimi I jenit, pra ka rënë vlera e jenit në bursë. Dhe po të shikosh në rrugën e kombinatit janë pusetat e mëdhaja që të gjithë lanën e pastrojnë dhe praktikisht shkojnë në një impjant. Impjanti është kry, ama nuk janë kry disa investime tjera dhe ata kanë një arbitrazh. E përsa kohë që gjykata e ka blloku procesin, do duhet fillimisht të zgjidhet çështja në arbitrazh e mandej të rifilloj puna që kishte nisë për pastrimin e lanës. Kështu që është diçka që nga ato pengjet që më kanë mbet, edhe pse s'kemi faj, do duhet me prit arbitrazhin në Londër, pastaj me ecë përpara. Kurse për çështjen një ide kisha, për çështjen e energjisë rinovueshme, ne kuptuam që kur bënim gjëra në komunitet, investime pa kontribut komunitetit, jetëgjatësia ishte shumë e shkurtër. Gjërat vandalizoheshin, nuk njihej vlera. Edhe njerëzit hajt me qyre se Erioni e rregullon prapë se I vjen dorësh për punë. Ndërkohë që kur ne u vendosëm si bashkëfinancues me komunitetin, të gjitha ato investime kanë shumë jetëgjatësi, madje ruhen me fanatizëm nga komuniteti. Pat në sfond më parë, ne paguajmë 50%, pra ne bëjmë matching, pra ne paguajmë çfarë ngrej komuniteti nëpërmjet administratorit të pallatit, ne paguajmë tjetër shumë. Do të thotë nëse e bën këtë për retrofitting, pra përveshje me kapot, pallateve të vjetra të komunizmit, për panele diellore, për një ashensor në pallat, ne do paguajmë gjithmonë gjysmën e faturës. Dhe kemi vënë re që jo vetëm që ka interes, po komuniteti super I angazhuar për ta ruajtur investimin, sidomos këtyre të Erion veç ta kem qartë, vetëm komuna e bën këtë subvencionim, jo krejt Shqipëria. 50-50, komuna e Tiranës. Vetëm komuna. Po, por për kompanit, pra ne bëjmë në nivel familjarësh. Okay. Për kompanit, qeveria ka kriju gjithashtu një fond garancie me disa prej bankave dhe me Bergjin, kur nëse kompania do ta bëj bashkia,
Interesin e ka tek familjarët, kurse sigurisht qeveria dhe tek forcimi i biznesit. Pra, ne kemi nda detyrat, bashkia bën retrofitting që quajmë ne, me kapotë energjetike, eficiencë, ashensor, panele diellore, gjysmën e faturës, kurse qeveria ka fond garancie nëse bizneset duan të bëjnë diçka. Sa po harxhon në vit Bashkia e Tiranës për me subvencionu fakturat e rrymës të atyre që kanë panele solare, sa po të bjen? Në vit? Fatura e rrymës subvencionohet në nivel qendror për rritjen e çmimit të energjisë së krizës fundit për të gjithë. Mirë. Familjar. Do mas prej asaj. Kurse për Nëse unë e qes panele solare, banesën temen në Tirana, e të thonë me qenë që ka, s'kom, po nëse kom. 50% investimit. 50% e kryen bashkia, Bashkia e Tiranës. sa buxhet shkon në atë punë, sa buxhet parë? Disa milionë euro, nuk e di sakt, po vetëm 10, 20, veç po më intereson. 10, 20, 30. jo, më pak se 10 milionë euro. Më pak se 10 milionë. Domethënë, ne mendojmë që janë gjëra shumë të shtrenjta, në fakt nuk janë të shtrenjta. Sot panelet diellore janë në nivelet më të ulta të çmimit që kanë qenë në 20 vitet e fundit. Ndonjëherë është më e shtrenjtë veshja me kapot, që është me lesh xhami ose me bukpeshk që e quajmë ne, se sa le themi panele diellore. Kështu që çmimet, por të ta them në nivel pallatesh, se një pallat mund të ketë 10 hyrje, një pallat mund të ketë 2 hyrje. Ne bëjmë në vit diku midis 80 deri në 100 projekte të tilla. Pra komplekse banimi, që nuk janë pak, pra në 7-8 vitet e fundit, mund të them që gjysma e pallateve të kohës vjetër të komunizmit e kanë kalu këtë procedurë dhe të viteve 90. Dhe kanë panele solare? Dhe kanë ose veshje me kapot, ose panele diellore. Çka janë veshje me kapot? Veshje me kapot do të thotë që ndërtesa e tullës, e cila është e pasuvatuar, vishet me një shtres tjetër. Izolus. Brenda ka izolus dhe mund të ketë disa materiale të ndryshme, e ul faturën e energjisë 30-40%, absolutisht, evidente. Por kushti është çfarë fondi kanë vënë banorët, aq vëmë dhe ne. Ka disa pallate të cilat thonë, për disa komplekse banimi, të cilat thonë ne duam vetëm veshje me kapot. Ka disa që thonë veshje me kapot dhe panele diellore, disa veshje me kapot, panele diellore dhe ashensor. Ju e hekni gjysmën e investimit të pallatit Për të këto tre paneleve kategori. solare edhe të veshjes. E hekni Për të gjysmën e gjitha këto investimit. kategori, Mirë. 50 me 50. Faleminderit. Pyetja për ty, shumë pyetje po. Faleminderit, shumë pyetje me vend dhe kemi marrë fillimisht, faktikisht e kemi marrë tash një fond prej EBRD, 5 milion euro për 47 ndërtesa publike, pra shkolla fillore, qendra mjekësore familjare, ndërtesa të ndryshme publike, për me instalu panela solare. Pra ky është fillimi i procesit. Po ashtu edhe një pjesë e madhe e zonave të vjetra, për shembull si Ulpiana, zonave të vjetra urbane si Ulpiana, Dardania, një pjesë të Bregut të Diellit, një pjesë të qendrës, kemi edhe problemin tjetër, problemin e pllakave të azbestit, qeramideve të azbestit, ku si proces i hjekjes ose i eliminimit të azbestit kemi edhe instalimin e panelave solare. Pra kjo e bën edhe zgjedh një problem të madh, një material kancerogjen e hjek, edhe fusim energjinë solare, e cila ndihmon për ndriçim të hapësinave publike, për lifta, do të thonë për aspekte të ndryshme nëpër këto ndërtesat publike. Një problem që e kemi me cilin jemi duke u marrë tash edhe me nivelin qendror është që nuk kemi faktikisht deponi për azbest. Do të thonë kjo është një problem, nuk ka deponi për azbest kërkun në Kosovë. Dhe kjo është një çështje që jemi duke mundu me shty me urgjencën më të madhe, për arsye se nuk mundemi me i hek këta për me deponu dikun, sepse nuk kemi ku me i deponu. Sa i përket edhe kjo faktikisht aspekti i panelave solare ose i energjisë të ripërtritjes, edhe është tash pjesë e rregullores të çdo projekti të ri, pra çdo projekti të ri, çdo zhvillimi të ri në kryeqytet do të jetë si bazë edhe energjia ripërtrishme, po ashtu edhe aspektet që e përmenda në fillim, izolimi i ndërtesave në mënyrë që ta ulim përdorimin e energjisë, pra efikasitetin e këtyre ndërtesave ta ngrisim dhe ta ulim nevojën për energji. Çështje obligon investitorin e ri me qit izolim me energji eficiente, kur Kosova s'ka hala kod ndërtimit. Qysh ke gjetë forma me obligu? Rregullore, kemi ligjin e ndërtimit, e kemi rregulloren, cilin jemi tash duke zhvillu, që ata mujnë me marrë lejen edhe me zhvillu në pas të kësaj rregullores të re, që
që faktikisht insiston në zhvillimin, në përdorimin e këtyre A bën sistemeve. në qatë rregullore me shti që investitorët duhen me shti pompa elektrike eficiente e jo kësi që shëbojnë sot, Po, për ngrohje, pompa për ngrohje, me pas, pompa për ngrohje, në çfarë aspekti po? pompa termike. Do me thonë, me përdor energjin eficiente termike që me nxjerrë ndërtesën edhe nëse nuk është e lidhur me termokos, me ekzistu pompa termike për një ndërtesë. Po, tash aspekti i pompave termike, është një qasje tjetër, ato mundemi me shty, po duhet edhe me po edhe a punon aty në vend, a ka fizibilitet në zonën ku edhe ndërtohet. Mirë po, ku kemi në intervenim të menjëhershëm të drejt për drejt edhe efikas, është në detalizimin, në izolim, e po ashtu edhe në insistimin e panelave solare apo formave tjera, wind turbines, për shembull. Shumë mirë, për taksi elektrik ka mund shumë Për taksi elektrik, po, vetëm se tash e kemi edhe flotën e re të Teslave në Prishtinë. Për momentin, për shembull, çdo taksit elektrik edhe taksit normal e kanë ashtu, janë barabartë në aspektin e taksave, nuk kanë taksa, kështu që ne jemi në proces për me i fut taksa të gjithë taksive tjerë e jo këtyn elektrik, pra të subvencionohen, po ashtu edhe instalimin e pikave për taksi, ose jo vetëm për taksi, por për makina elektrike që mundën me i mbush me rrymë, ka me qenë një kosto shumë ma lirë dhe ka me pas faktikisht fizibilitet financiar shumë më shumë taksit elektrik, për arsye se vend parkingjet, për shembull, ka me pas prioritet për taksi elektrike, jo tjerë, kështu që kemi disa elemente në rregullore që të fuqizohen metodat e përdorimit të makinave elektrike, po ashtu dhe taksive elektrike, jo tjerve. Ishte edhe pyetja tjetër, kjo, aspekti i kostos, normal që viteve të fundit panelat solare, kosto e tyre ka një rramje rreth 80% që automatikisht sot e bën mundësi të madhe edhe në fizibilitet financiar për me i përdor panelat solare, përmenda edhe ndërlidhja tash jo djegja e lignitit, po krijimi i fushave të panelave solare që ndërlidhen me termokos, pra përmenda që kjo është edhe proces i politikave të ngrohjes të kryeqytetit. Faza tjetër është edhe 40 MW tjerë. Edhe një pikë e përmende që e shkruajta këtu, po më duket, po, edhe gjitha këto jemi duke bërë edhe një analizë të gjithë kryeqytetit me një mapped well për mundësinë ose për pikat kyçe në kryeqytet të cilat e kanë mundësinë më të madhe për ngrohje me panela solare, ose për krijimin e energjisë me panela solare. Pra me pas një map, një hartë të gjithë kryeqytetit, të cilën jemi duke zhvilluar me pikat të ndryshme në kryeqytet ku faktikisht intervenimet kanë me pas efikasitetin më të madh në aspektin e fizibilitetit financiar për instalimin e panelave solare. A mund është me paramenu izolime të ndërtesave, qysh po bon në Tiranë, se po bon gjysma e shpenzimit të izolimit me kry pallatin Prishtinë, është këgja epike me umledh krejt banorët e me pagu gjysën e izolimit. A ka na e metodë tjetër, qysh mujmë izolimi, apo izolimi eficient kish me qenë pështim se kish kursy rrymë për gjithë ata që kjo ka me qenë kod i ndërtimit, është faktikisht rregull që duhet me ju përmbajt. Po, më thu për ndërtesa treja, po, çka ka shansa me bo me ndërtesa të vjetra në Prishtinë, nëse pallati e kish pagu 50% izolimi vet, a kishit mujt me menu si Prishtinë me e subvencionu që të praktikë se në Tiranë? Patjetër është praktike mirë për arsye se krijon një eficiencë të madhe. A kena bo buxhet me bokte? Kemi buxhet, po. Kemi buxhet, veç tash duhet me u bë. Po ja vjedhim Tiranës pra. Mas pari, po, mas pari duhet faktikisht me ditë saktësisht sa ndërtesa ekzistuese e kanë këtë nevojë, po ashtu edhe cilat ndërtesa nuk janë të mbrojtura, sepse tash kemi edhe zonimin e ndërtesave, trashëgimia kulturore, arkitektonike që ta pamundson edhe krijimin e izolimit, për shembull nga ana e jashtme që është mas lufte gati i kemi shkatru ato të vjetrat shumë pak të kanë met,
fjala është për ndërtesat vjetra që Po, ekzistojnë. më varet Shumë edhe pak ai definojmë zonat urbane si Ulpiana apo Bregu i Diellit, a dojmë me i rujt atë aspektin retro që kanë të 70-tave, të 80-tave, apo Ti dojmë me kallzona, andru a pamjen. menon që kemi shumë mire, kemi Është bo një që balans, muhabet po. edhe jemi pajtu që kur e kemi bo muhabetin për Prishtinën, ke thonë ka energji të hatashme, unë të kom thonë po është shumë e shëmtume. Pra, unë e vazhdoj me menu që është qytet shumë i shëmtum, apo një me menon që ndërtesat i kemi përmirujt retro, apo ja Po vlen me mundet me u bo një balancim, sepse intervenimet për shembull në dritare, në xhama nuk ja ndrojnë pamjen, po mundën me ngrit kapacitetin, do me ngrit atë performancën e ndërtesave. Koqa shumë edhe hapësinat ose ku e humbin energjinë më shumti është kulmet. Faktikisht kulmet janë ku humbet energjia më shumë. Një pyetje të fundit kemi ko, vetëm edhe një qëtu, sepse jemi në fund të emisionit. Urdhna zotni, emrin edhe pyetjen konkrete. Përshëndetje për gjithë. Unë jam Vepi Kozuli prej Gjëmëdisit. Fillimisht një pyetje për dy kryetarët e komunave për qytete. Pyetja parë ishte për deponinë e azbestit. Është bo një fizibilitet, një studim edhe një vlerësim i ndikimit midis për zonën e Kekut, e cila do t'i akumulen gjitha mbetjet e azbestit edhe disa njerëz të tjerat që kanë përbërje të azbestit. Meqense Obiliqi është pjesë rajonale e komunës Prishtinës, atëherë ju mund të keni qasje të kërkoni lejen nga komuna Obiliqit në atë zonën të Mirashit që është përcaktuar, i ka plotësuar gjitha kriteret geoteknike, geomekanike, si edhe edhe fizibiliteti dhe vlerësimi i ndikimit midis kodër të zonës së Kekut. Kurse sa i përket ndërtime leje ndërtimore, atëherë kishte qenë mirë të vetë në vëmendje edhe aktiviteti seizmik, plotësimi i kritereve seizmike, mënyra nkerimit, cilësia e qelikut ose hekurit dhe materialit ndërtimor, në mënyrë që pastaj nëse një objekt do të jetë i ndërtuar për shembull për 10 etazhe të ketë forcinë për 12 etazhe. Kjo është një matematike thjesht që mundet më plotësu në kodër të nivelit komunal, në mënyrë që me pas ekipin, me pas kriter për me pranu objektin teknikisht. Kurse për objektet që si objekte për cilëse banuese kanë arritur me nxorr më shumë se 50% të oborrit të tyre të banus ose oborrit ekonomik, atëherë unë kisha preferu, sikurse në disa vende tjera, që mbi ndërtimet, meqense është plotësuar kriteri parë që fola, ka mundësi më bo rikultivimi apo një lloj vegjetacioni në pjesën e përme. Kjo vlen për objektet që kanë ndodhur që kanë nxorr shumë sipërfaqe. S'po them për gjitha, sepse hynë në përdorim edhe panele solare. Kështu që mund të pastaj të bëhet rikultivimi i disa bimësi ose vegetacionit tradicional që mund të ne mu kultivu edhe mu përpunu, sepse shtetet tjera arrin edhe me bo edhe agromjedis edhe agroprodukt, por ne bilim jaftën me bo vegetacion. Ju faleminderit. Po, faleminderit shumë. Aspekti, po më vjen mirë, faleminderit për këtë informatën rreth zonës së Kekut për vorosjen e azbestit. Mirë, po deri tash faktikisht ende nuk është e licencuar. Do thënë deri tash nuk e di që është e licencuar, do thënë ende nuk e kemi mundësinë për me i dërguar as aty. Kështu që atë relacionin me komunën e Obiliqit e kemi shumë të mirë, që më mërmenja që nuk kanë me pas problem me shfrytzu në atë zonë. Edhe mirë, po kjo është, po thëmë, është e niveli qendror që duhet me lëshu licencën edhe me na leju me i vëros azbestin. Kemi nevojë shumë të madhe dhe unë faktikisht edhe pa ta propozu që me kriju derisa të kemi mundësi t'i vorosim me i shtinë për kontejnera dhe me bo ashtu sealed, me qenë vetëm me i hek prej hapësinave të hapura ku mundën me qenë problem për qytetarët e Prishtinës. Kështu që këto është lajm i mirë dhe shpresoj që bëhet shpejt dhe licencohet shumë shpejt. Sa i përket aspektit të
statikës për domethënë aspekti seizmik. Kjo vetëm se është pjesë e kodit edhe ndërtesat sot dizajnohen duke I pas parasysh parametrat seizmik, për arsye se ne gjendemi në një zonë niveli 3, ashtu që duhet me u bazu të seizmikës. Problem që e kemi për momentin në kryeqytetin që duhet me u bë ashtu analizat dhe inventarizimi I gjitha mbi ndërtimeve që kanë ndodhur gjatë prej periudhës të mas luftës deri tani, në stabilitetin e ndërtesave ekzistuese në relacion tash me mbi ndërtimet, sepse ato kanë qenë të bazuara në kalkulime për atë lartësi, ndërsa kemi Dardani për shembull ka 3-4 shtesë. Këto janë gjëra problematike në rast që ndodh ndonjë termet, siç ka ndodhur në Shqipëri, munden me qenë fatale, jo vetëm për këto mbi ndërtimet shtesë, por për gjithë ndërtesat. Për këtë arsye dhe këto jemi duke I marrë me seriozitetin më të madh për me analizuar dhe me pa mundën faktikisht teknikisht me u legalizu apo jo. Edhe pyetja kishte në aspektin e krijimit të hapësinave të gjelbërta në përkulme, patjetër që është ide fantastike, normal që ka një kosto, normal që duhet në ndërtesat e reja mundet me u organizu, me u programu shumë lehtë, ndërsa në ndërtesat e vjetra është një kompleksitet më I madh, kush mundet me I shfrytëzu ato hapësina, kush ka akses nëpër ato hapësina, edhe duhet me u ndru detalizimi I kulmeve për me mundësu krijimin e këtyne serave apo zonave të gjelbërta apo mbjelljeve të ndryshme që munden me ndodhë nëpër këto kulme, mirë, po patjetër që e ardhmja e kryeqyteteve, qyteteve në përgjithësi është shfrytëzimi I gjitha hapësinave horizontale edhe në përdhes, po ashtu edhe në përkulme që ndërlidhen masanej edhe me aspektin e izolimit, e performancës, në aspektin e krijimit të mundësisë të ushqimit të banorëve, ose vetëm edhe si aspekt rekreativ, për shembull që ju mundson ose që ju ndihmon moshës së tretë ose edhe fëmijëve, kështu që gjithsesi që kjo merret parasysh edhe në mundësitë e ndryshme të zhvillimeve të ndryshme të zonave të ndryshme të kryeqytetit, mundet me qenë pikë interesante ose funksionale për zhvillimin e ndërtesave të ardhmes të Prishtinës. Erja. Për terracat e gjelbërta, kush ka qenë në Bashkinë Tiranës ose për t'u martu ose për të marrë shtetësinë shqiptare, ka me provë që kemi edhe në fillim fare prap këta cinikët, se kemi pak si sport kombëtar me qenë cinikët e dyshus për gjithçka, skeptik. Si tha po I parandalon tha flash flats këto përmbytjet terraca e gjelbërt. A nuk bie shiu njësoj? Patjetër që shiu bie njësoj dhe eventualisht shkollon, po vonon nëse të gjithë terracat e qytetit që janë si sipërfaqe mira metra katror e vonojnë kullimin e shiut, siç bëjnë terracat e gjelbërta, sigurisht ajo eviton ato që quhet flash floods, pra ajo përmbytja e menjëhershme. Sa terraca gjelbërta ke mujt mi bë? Kemi në Tiranë kemi qindra tani në ato. Por e fillum ne të parët me dhëm pak si model dhe tani shumë prej pallateve shfrytëzojnë, le themi, si një lulishtë si një mini baçka. Ndërkohë kemi filluar një projekt fantastik me një çift të Kosovës e të Shqipërisë, me Alban Imanin edhe të shoqen e vet, ajo që quhet urban farming, fermat urbane. Prap, cinikët dhe skeptikët thotë, po këshire pse speci dhe domati janë terrac, po rritet edhe po kanë treg. Kanë treg, shisa ka shku çmimi sot. E si do shkojnë nëse vazhdon puna e Ukrainës edhe pak më gjatë, që është hambari ushqimor I Europës. Edhe përsa kohë që edhe shtete më të zhvilluara se ne, po shfrytëzojnë jo vetëm për rekreacion, pra jo vetëm për shlodhje, po edhe për një mini kontribut ferme, hapësirën e terracës, për një hapësirë që ri bosh dhe pa shfrytëzuar, në qytetet tona, ku siç e thatë me drejt, në qendër po shkon çmimi disa mijë euro metri katror. Atëherë s'duhet me lënë as 1 centimetër katror pa e shfrytëzuar në një mënyrë apo në një tjetër. E fundit që kisha për të veshjen e pallateve dhe edhe ne na duke e pamundur si me I mbledh këto qindarkat në këto. Në fakt gjëja e parë që bëm për 3500 pallate në Tiranë është zbatimi I ligjit të bashkëtesës,
Ligji i bashkëjetesës ose ligji i bashkëpronësisë, kondominium që quhet, nga latinishtja, pa tjetuarit bashk, është një ligj që ne e kaluam, por pastaj Bashkia e Tiranës është ndoshta vetmja që kam implementuar, kur është detyruese që asambleja e pallatit ta zgjedhë një kryesi me 5 vet, ata 5 vet janë paneli i intervistës i rekrutimit për një administrator, i cili mbledh krejt fit e administrimit, pastrimit, një pompet, një ndriçimi, një bojet, një suvaje, dhe ai është dhe personi që vjen aplikon. Pra nëse dikush thotë, shumë ide e mirë, po i vej A paguhet administratori? Patjetër. Prej ndërtesës? Patjetër, ka një fije administrimi si në çdo vend botës. Fija është modeste, po kur mblidhen qindra banor, bën diferencën. Dhe në fakt, një nga arsyet pse donim ta bënim kështu, këtë që ne i quajmë fondi i komunitetit, ky 50 me 50, ishte për t'i thënë jetës, nëse jeta vjen dhe thotë, shumë ide e mirë, du të vej panele. Themi jeta, jemi shumë gati të ndihmojmë, po nuk do vjesh ti se banore, se nuk mund të flasim me 100 jeta të pallatit. Do vi administratori i pallatit. Atëre edhe jeta që nuk ka qenë bashkëpunuese me zgjedhje administratorin thonë me përfitu për këtij fondi apo e zgjedhin. Po çka bën nëse 50% e banorëve po dojnë e 50% s'po dojnë, s'kan parë. 50% nuk dojnë. Sa është përqindja që duhesh me siguru? Në Prishtinë është 80% e banorëve duhet me investu për me të renovuar ndërtesa, pa shku në izolim. Në Tiranë sa është? Në Tiranë sigurisht tregojmë fleksibilitet, nëse dikush mendim ekonomike, nëse dikush është pensionist, në pallatet e vjetra ku vetëm pak banor mund të kontribojnë, kontributi në shkon dhe 70-80. Ama, si rregull, nëse je pallate në qendër Tiranës dhe ke ble shtëpi 3.000 euro metri katror, ke mundsi. I ke mundsi. Okej. Po veç, as shtëpi që i ke ble, jemi të folë për ndërtesa ku ta ka ble baba, mëti, e ti e ki trashëguat banes, nuk do me thonë që pse e të në qendër Tiranës në ndërtes të vjetër, me do mos ki pare me izolu. Absolutisht, po ditë të them këtë, që ku ka vullnet, ka një rrugëzidhje dhe ka dhe fleksibilitet. Destini në finale, destini i qyteteve tona është që të rriten, siç u kuptuar dhe nga ky panel nuk ka pyetje, nuk ka përgjigje bardhëzi, dhe kush e vën veten, thot po tisha unë kryetari i komunës ose i bashkisë, do kisha mundësi me i thonë njerëzve mos hajeni më se u mbushëm, apo do mundohesha të adaptohesha dhe ta pranoja që ky është fati i qytetit. Fati dhe fatkeqësia. Pra është sfidë për një kryetar komune, qyteti që vetë se rritet, ama është dhe mundësi, se është vendi ku po duan me ardhë gjithë, ku ka opera, ku ka balet, ku ka sport, ku ka stadium, ku ka shkollat mira, universitetet mira, ku ndodhin aktivitetet të rëndësishme. Ndaj dhe unë besoj që çmimi që secili që vjen prej një katuni romantik të gjyshit e gjyshes, për të ardhur në qytet është do duhet ta ndaj jetën me 500.000 apo me 1 milion tjerë, por ama është një çmim që unë ende them ja vlen të paguhet nëse do me qenë ke vendi mundësive. Vjen mirë që debatin e parë që e filluam diskutimin, sot e kemi fillu jo me ministra, apo 2 kryetarë të komunave, të cilat gjatë sa ju një dekadë bashkë që ju jeni autentik të interesum në Gjelbërtën. Do me thonë, qëfar do kritika që kanë qytetarët muj me pas të ardhmen, e di që të dy të nini presionin e gjeneratës të ardhme. Ate që folet e fëmija që prej teje ka me të majtë mena dhe ka me prit, a keni qenë kryetar që i keni bo qytetin ma Gjelbërta jo. Kërkush s'kam ju majtë men, me sa leje i keni dhënë për ndërtim. Kam ju majtë men, lidhur me atë dhe po shoh që të dy të keni presionin e akomodimit të mushknive ma të pastërta për qytetarë të arshëm. Falenderoj që e keni këtë vullnet, edhe kisha pas qef çdo vjet me bo diskutim vetëm për Gjelbërtën e qyteteve tona. Ishte kënaqësi për mu, shumë rallë, unë dhe qytetarët, i nim 2 kryetarët, po thojmë 2 krenat shqiponjave, folim për atë shqiponjë shumë shpesh, po shumë pak, 2 anët e kufinit diskutojnë shtrut, çka muj me shkëmby njëni me tjetrin sa i përket ideve. Nëse i vjedhim disa prej josh, të ftoj me i diskutu në debat qysh tonat kanë me funksionu ma të mira, se ma shumë edhe ma mirë, po shpresoj se t'jujat. Edhe njëkohësisht, po shpresoj që na kemi diçka me shit në Tiranë, edhe më gëzoj fakti që e ke qiftin, cilët po i një qiftin kosovarë o shqiptar që ka fillu fermën urbane në Tiranë. Kjo është njëna për historive ma të bukra që i kom një më te, faleminderit që e ki ndohë me neve sot qëtu. Që ka që kemi prej neve këtu në salë, e tash derisa na përshëndetemi me juve, po ju lo me porosin që e ka që kryetarja e komunës së Sarajevës,
Zonja Benjamina Karić, si pjesë e kësaj konference rajonale që po zhvillohet për ditën e gjelbërta, e ka thënë një porosi prej kryeqytetit të Bosnjës së Hercegovinës, Sarajevos. Dear colleagues and friends, I'm grateful for the opportunity to be with you today and to discuss these crucial topics. I greet you from the beautiful city of Sarajevo. We all face similar problems when it comes to climate changes, transportation, and other sustainable development challenges. On the other hand, we are also experimenting and finding new solutions which could be scaled up, not just on the level of our countries, but in the region as well. I'm curious to hear about the solutions you are implementing in your cities, but also very happy to share the efforts that we are putting in making our beloved city of Sarajevo a better place to live, work, and visit. We have a vision of the future Sarajevo. We want it to be the city with clean air, clean rivers, with sophisticated and practical options for urban mobility, and a city where all residents and visitors would enjoy and spend quality time. We are aware that we have a lot of work to do to achieve this vision, but I'm sure that we can do it. Reaching 100 climate-neutral cities by 2030 is the objective identified by the EU Mission Board for Climate-Neutral and Smart Cities. A mission in this area would support, promote, and showcase 100 European cities in their systematic transformation towards climate neutrality by 2030, and make these cities into experimentation and innovation hubs for all cities. It has been a great honor to be selected as one of the cities who are participating in this EU mission. It will also be a great challenge as well. We are aware that the climate emergency must be tackled within cities and by engaging citizens who are not only political actors in a governance structure, but also everyday users, producers, consumers, and owners. Multi-level and co-creative approach will be used during the mission, with one final and great goal from the European Green Deal, to make Europe climate neutral by 2050. The only way to reach this goal is to join our efforts and to create synergy. This event and this conference is one example of this synergy, and I'm sure that we will all take valuable lessons from it back to our cities and citizens. Thank you for your attention, and I wish you a pleasant conference. Greetings from Sarajevo.